Të nderuar kryeministre e Republikës së Shqipërisë, zotri Edi Rama, të nderuara ministre dhe ministra dhe kabinetet qeveritare të dy vendeve tona. Mirë se vini në këtë mbledhje të 8 të përbashkët, e cila kësaj radhe po mbahet në Prishtinë. Në mbledhjen e kaluar, pa të më thënë se jemi popull optimist dhe se gjithnjë jemi një, tani më, duke kaluar nga njëra mbledhje të tjetra, besoj se duhet ta kthejmë optimizmin në entuziazëm. Entuziazmi në rastin tonë është optimizmi bashkërënduar mes kapaciteteve njerëzore dhe dinamikave ekzekutive. Entuziazmi është po ashtu organizim më i mirë i mundshëm mes imagjinatës dhe racionalitetit. Sfidat sot, siç e dimë të gjithë, janë të shumta dhe situata politike botërore duket shumë e rënduar. Por në të njëjtën kohë ne mund ta lexojmë këtë gjendje edhe më mirë, edhe më qartë. Kur problemet shfaqen më haptas, kur orientimet gjeopolitike shfaqen më hapur, jo vetëm në burimet e tyre historike dhe ideologjike, përcaktimi ynë është më i thjeshtë. Besoj se parimi dhe strategjia jonë njësohen kur situata e madhe gjendet të detyruar të deklaroj rreshtimin e vetë. Prandaj, dhe këto mbledhje qeverish tingëllojnë më të vërteta e më efektive se kur më parë. Para pak ditëve festuam çlirimin e Kosovës, përkujtoj këtu dëshmorët dhe luftëtarët e ardhur nga Republika e Shqipërisë, si dhe mbështetjen e solidaritetin e papar të vëllëzërve motrave tona për refugjatët shqiptar nga dëbimi masive spastrimi etnik që po bëjnë ndaj tyre. Sot bashkëpunimi ndërmjet dy shteteve tona në kohën e paqes duhet ta rindez atë entuziazëm që pati në kohën e luftës për çlirim. Me këtë rast më vjen mirë të theksoj se ky bashkëpunim nuk ka qenë asnjëherë më i gjerë e më intenziv sa në fushën e përdorimit të burimeve njerëzore, aq edhe të atyre natyrore. Sepse megjithse për një kohë ka pasur kufi ndarës të imponuar politikisht, natyra nuk ka ditur asgjë për ta kur i ka shpërndar burimet e saj zhvillimore në këtë rajon. Ndërkaq me kotësimin e tij progresiv, ai kufi duhet na shërbejë si matësi i emancipimit ton ekzekutiv. Me kotësimin e tij si artific përbashkohet karakteri ynë kombëtar me zotrimin e përbashkët të natyrës. Marrëdhënia ndërmjet dy vendeve tona janë dëshmi se kur nuk ekzistojnë probleme të pazgjidhura politike, suksesi i marrëdhënieve në gjitha fushat e tjera është i garantuar. Është gjithashtu dëshmi se bashkëpunimi, integrimi dhe zhvillimi i qëndrueshëm në gjithë rajonin sigurohet duke i zgjidhur problemet politike në fillim e jo në fund. Lënia për fund dhe mbajtja pezull e zgjidhjes së problemeve esencial politik mban pezull mosbesimin e ndërsjellë social. Këtu më pëlqen të kujtoj argumentin bindës të socioekonomistit të famshëm izraelito-amerikan Amitai Etzioni, se besimi social luan rol të madh për suksesin ekonomik dhe se në fund fundit, aty ku ndërbesimi social është më i madh, edhe kostoja e përgjithshme e transaksioneve ekonomike ndërmjet palëve është gjithnjëherë më e ulët. Bashkëpunimin dhe integrimin brenda kombit dhe ndërmjet dy shteteve tona e ka lehtësuar fakti se veçsa po e zbatojmë në rastin ton parimet dhe praktikat tashmë të njohura të Bashkimit Evropian, për drejtësi dhe antarësimin, Bashkimin Evropian mbetet synimi ynë i përhershëm dhe drejtues i politikave tona. Kjo mbledhje tetë dy qeverive tona vjen vetëm 6 muaj pas mbledhjes së kaluar, në të cilën u patën nënshkruar 13 marrëveshje ndërqeveritare dhe 8 marrëveshje ndërmjet institucioneve. Jam i kënaqur të njoftoj se brenda këtyre 6 muajve janë realizuar dhe janë në zbatim të gjitha ato marrëveshje, përveç njerëz që pritet të hyjnë në veprim së shpejti. Me to është lehtësuar jeta e qytetarëve në fusha të ndryshme, ndër të cilat mund të përmendin lehtësimin e marrjes së lejes qëndrimit, njësimi reciprok i diplomave, kalendari i përbashkët kulturor dhe bashkëpunimi në fushën e trashëgimisë kulturore, të bujqësisë e të tjera. Po ashtu jemi duke punuar për realizimin e gjitha marrëveshjeve të nënshkruara në të kaluar. Nga 127 prej tyre, janë zbatuar pa probleme vetëm 75 ose 59%, që është shumë pak krahasuar me 93% të realizimit të marrëveshjeve të nënshkruara para vetëm 6 muajsh. Të gjitha marrëveshjet që do të miratohen sot kanë për synim lehtësimin e mëtejshëm të jetës së qytetarëve, afrimin dhe rritjen e kompetencës njohëse dhe praktike të tyre së qytetarë,
duke ndërtuar në radhë të parë infrastrukturën e përbashkët për arritjen e atyre synimeve, qofta asoj fizike, qofta asoj administrative. Kompetenca njohëse e qytetarit rritet kur rregullat parafrohen deri në njësim dhe kur krijohen trupat përbashkët administrativ në fushat përkatëse. Në këtë drejtim po përmend vetëm marrëveshjen për pranimin e studentëve në institucionet e arsimit të lartë me të njëjtat procedura pavarësisht se në të cilën anë kufirit ata ndodhin. Ose dhe atë për ngritjen e grupeve të përbashkëta të punës për studimin, vlerësimin dhe hartimin e projekt marrëveshjes për bashkimin doganor, studimin e fizibilitetit dhe projekti DES për lidhjen hekurudhore Durrës-Prishtinë e të tjera. Është veti e këtyre mbledhjeve të flasin me gjuhën e rezultateve. Po ashtu është veti e këtyre mbledhjeve të nxjerrin në pah imagjinatën e sektorëve të veprimit. Prishmëritë tona janë reale. Proceset integruese e përbashkuese të parashikuara në këto marrëveshje janë tashmë të gatshme në praktikat më të mira botërore dhe veçanërisht ato të Bashkimit Evropian. Ndërkohë na mbetet edhe përcaktimi i shpejtësive të zbatimit të tyre. Ne besojmë se 6 muaj më pas do të kemi rezultatet e arshme. Për fund, na duhet harmonizim e bashkëndim më i mirë i politikave dhe veprimeve mes dy vendeve tona, si në çështjet rajonale, po ashtu edhe të politikës jashtme. Është e vërtetë që shqiptarët sot jetojnë më mirë se kurdoherë. Por krahasimi ynë vetëm me vetveten nuk është matësi më i mirë, sepse ne ishim populli më i shtypur e si rrjedhor edhe më i pazhvilluar në Evropë. Progresin ton duhet ta matim duke krahasuar me të vendeve të zhvilluara, në të cilat edhe kanë ikur një pjesë e mirë e popullit ton. Pra na duhet një krahasim mes asaj çka aktualisht po bëjmë dhe çka potencialisht mund të arrijmë. E këtu kam përshtypjen që kemi një ocean të tërë të mundësive të pashfrytëzuara. Nga kjo pikpamje, besoj se duhet të gjykohen edhe marrëdhëniet mes dy shteteve të kombit ton dhe rolit që kemi secili nga ne. Nga mundësia historike që na është dhënë për të shërbyer në një kohë të shanseve shumë të mëdha. E s'ka dyshim se kjo mundësi historike që na është dhënë do të jetë edhe gjykim i historisë për ne. Por shpresojmë e besojmë për të mirë e për të mbarë. Ju faleminderit e urdhëroni kryeministër Edi Rama. I nderuar kryeministër, të nderuar ministra i dashur Albin, unë e hoqa këtë fjalimin e përgatitur për të përqendruar në disa pika që besoj janë me rëndësi të veçantë dhe evidentojnë më së miri rezultate konkrete të një bashkëpunimi shumë konkret, ndërkohë që shprehjen e kënaqësisë për këtë moment dua ta bëj duke falendëruar përzemërsisht Albinin edhe të gjithë ju, po në veçanëri Albinin, dhe duke e thënë publikisht edhe në sy të gjithë atyre që na ndjekin për mirë apo për keq, se është një kënaqësi e veçantë, edhe pse pak kush e beson kur ne them që kur ne takohemi kemi një sinergji të plotë edhe qeshim jo pak. Kjo është e rëndësishme. Dua të them disa shifra që besoj janë domethënëse. Kur ne kemi nisur punën më nga afër dhe më intensivisht me qeveritë e Kosovës, kemi pasur një volum të shkëmbimeve tregtare 160 milion euro. Sot, volumi i shkëmbimeve tregtare për vitin që lam pas është 433 milion euro. Kemi hyrë në zonën ku shifrat marrin një lloj serioziteti, krahasim me shifrën shumë qesharake të 160 milion euro mes dy vendeve, ndërkohë që vitet tëra ishin harxhuar në këtë drejtim. E dyta që dua të sjell në vëmendje është që sot në Shqipëri rezultojnë të regjistruara
1225 subjekte biznesi nga Kosova. 1081 për cilave janë pronsi 100% e subjekteve të këtushme, ndërkohë që 125 të tjera janë pronsi e përbashkët me partner në Shqipëri. Investimet e Kosovës në Shqipëri në vitin 2017, 9 milion euro. Në vitin 2021, 139 milion euro. Besoj që është një shifër shumë domethënëse dhe e fundit që dua të sjell në vëmendje është fluksi i investimeve në vlerën më të lartë historike ka qënë 16 milion shi i 2018. Ndërkohë që jemi në 21 në vitin 2021. Një indikator jashtëzakonisht i rëndësishëm. Unë besoj që ne kemi gjithë mundësinë që ta intensifikojmë dhe ta shtojmë volumin e investimeve reciprokisht, pa diskutim. Ndërkohë që dua t'i kujtoj ministrave të brendshëm këtu të pranishëm se kemi një protokoll të nënshkruar në prill 2019 në Morinë që shërben si uzus shumë i qartë për kalimin praktik të kufirit. Dhe besoj që kryeministri është dakord me mua që në këtë sezon është e pa lejushme dhe pa justifikushme që të kemi më probleme të natyrës që kemi pasur deri vjet apo në vitet e tjera dhe rradha të pafundme për shkak të kontrolleve një për një të makinave që vijnë drejt Shqipërisë. Sot më vjen shumë mirë që ne kemi ardhur bashkë me përfaqësues të kompanisë prestigjioze globale Royal Hasconic për të prezantuar këtu studimin e portit Durrësit, i cili faktikisht shtrihet nga Durrësi në Prishtinë me portin Pritës në Durrës dhe me portin e Thatë të Prishtinës, çka përbën një projekt me rëndësi strategjike, i cili ka brendat integruar edhe Hekurudhën Durrës-Prishtinë, për cilën ne kemi filluar punën konkretisht me studimin përkatës bashkarisht, dhe besojmë që duke shtyrë bashkarisht këtë projekt të madh të portit të ri me portin e Thatë të Prishtinës dhe portin e Durrësit të integruar me Hekurudhën dhe me portin ushtarak bazë të NATO-s të re në Mesdhe në Durrës, gjë për cilën ne kemi filluar kontaktet me NATO-n, jemi në një situatë tërsisht tjetër për 10 vjeçarët e ardhshëm. Tjetra që dua ta theksoj dhe kjo është rezultati punës përbashkët të këtyre dy qeverive, zbatimi angazhimit që morëm së bashku në takimin e shtatorit në Prishtinë me të dyja akademit që nisim punën konkretisht me financim të dy qeverive për enciklopedin shqiptare. Projekti madhor albanologjik i shumë pritur, i shumë munguar, që merr udh si një vullnet i përbashkët i qeverisë së Kosovës dhe i qeverisë sonë. Ashtu si kundër, është këtu
besoj vend i dur për ta thënë se ka përfunduar faza e parë e punës së grupit përbashkët për arbetaren e unifikuar dhe kemi fitusin. Puna për fazën e dytë të zbatimit vazhdon dhe jam shumë i lumtur që do të kemi mundësinë së bashku me Albinin që të dorëzojmë arbetarët e unifikuara, ndërkohë që ne kemi folur edhe me përfaqësuesit e popullsisë shqiptare në Maqedoninë e Veriut, kemi folur edhe me kryeministrin Marit Zi dhe do të flasim edhe me autoritetet në Serbi që kjo abetare unifikuar të shkojë tek të gjithë shqiptarët, familjet shqiptare dhe të gjithë fëmijët shqiptar, plus edhe në zonën tjetër që e ka me rak vet Albini të diasporës. Aty kemi të sigurt që do të kemi një shpërndarje të abetares kudo ku do të na kërkohet. Dhe fundit kryeministër, sepse pjesën tjetër të optimizmit që kthehet në entuziazëm e kemi rak vet. Në funksion të optimizmit që kthehet në entuziazëm, unë do t'ju propozoja që duke qenë se jemi në 110 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë dhe të ngritjes së flamurit pavarur të Shqipërisë, ne të kishim në nëndorë të parin kuvend të përbashkët, me të dyja parlamentet e mbledhura në një dhomë, ku po na u dha mundësia dhe po u ra dakord na jepet dhe ne dyve privilegji që të adresojmë këtë dhomë të përbashkët të kuvendit. Por në të gjitha rastet, nëse bashkarisht arrim të bindim të dy kryesit e kuvendeve në Kosovë dhe në Shqipëri që të kemi këtë kuvend të përbashkët, atëherë japim dhe mesazhin për gjithë ata që lexojnë sloganet e mbledhjeve që këto nuk janë slogane bosh. Mbledhja e 8 e qeveritë Kosovës dhe Shqipërisë me sloganin të përbashkuar materializohet në kuvendin e përbashkuar të nëntorit. Edhe ky është besoj një projekt që na vlen dhe në ndërkohë me shumë kënaqësi dua ta them këtu që puna e nisur mes dy kuvendeve, mes dy kryetarëve të kuvendeve dhe kryesive dhe grupeve parlamentare ka kaluar në një nivel komplet tjetër për sa i përket ndërveprimit dhe ndarjes së informacionit për legislacionin, si dhe për afrimit legislacionit për gjitha ato tema apo ato fusha ku ka procese që janë të përbashkueshme. Këto ishin fjalët e mia të kësaj hapjeje, edhe herë me shumë sinqeritet dhe respekt faleminderit për këtë mundësi, është kënaqësi e veçantë, edhe faleminderit edhe për ndalimin e shiut, se ka pasere rreshtje 20 minutëshe që mund të prishnin atë problemin. Ishte një qenë aty që lehte për pare sa të fillonin hymnet, mirë po mbas këndimit hymneve dhe qeni nuk lehu më. Qka mbas e jep një mesaj për të ngjashmit e ti në botën e njerëzve që kërkojnë të fusin vazhdimisht dzidza mes nesh dhe kërkojnë të shikojnë me patjetër çështjet hapura mes me dhe homologut këtu. Nuk ka tilla, sepse ne jemi shumë të hapur dhe çështjet për cilat smerimi vesh, kemi kënaqësinë e madhe t'i ndajmë duke u marrë vesh të mos merimi vesh. Kështu që me të falat për katë se për qenin, unë e konsideroj të hapur këtë mbledhje. Faleminderit kryeministër Rama. Atëherë tash kishim kaluar me njëherë tek marveshjet dhe memorandumet që i kemi përgatitur për mbledhjen e sotme. E para është marveshje bashkëpunimin ndërmjet dy ministrive tona të arsimit, për shfarë sërish po a kalej fjallën juve, që tua
kaloni tutje ministra e përkac. Ani, nena lejohet që të bëjmë edhe vërejtje këtu, se mbledhje pune është, që kur vetëvendosja ka marrë qeverin, këto gërmat këtu janë zvogluar, besoj për kursim letra, por, sepse është tani më fakti njohur që vetëvendosja është një forcë qeverisë shumë e kujdesshme për shpenzimet buxhetore, dhe tani me ndimin e durimit tuaj, unë po kërkoj pikën ku marrëveshja e bashkëpunimit ndërmjet Ministrisë së Arsimit dhe Sportit të Republikës së Kipris dhe Ministrisë së Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit të Republikës së Kosovës për pranimin e studentëve në institucionet e arsimit lartë të Republikës së Kipris dhe Republikës së Kosovës është një marrëveshje që merr rrugën sot falë zëvendës Ministrit të Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit të Republikës së Kosovës, zotit Dukagjin, dhe Ministrit të Arsimit, Sportit të Republikës së Kipris, zonjës Evis. Shefja protokollit Albinit është një grua, por këtu ka vendosë një burë për para një grua, e kështu që ne respektojmë protokollin. Dukagjini ka fjallën, pastaj Evis Kushin. Faleminderit shumë, nderuar Kryeministër Rama, nderuar Kryeministër Kurti, nderuar zëvendës kryeministra, ministra, zëvendës ministra të Qeverisë së Republikës Kosovës dhe Qeverisë së Republikës Shqipërisë, nderuar ministre Kushi, zonja dhe zotri, kam kënaqësinë që sot në emër të Ministrisë së Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit të Republikës së Kosovës të nënshkruaj marrëveshjen me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit të Republikës së Shqipërisë, me të cilën hiqen të gjitha kufizimet për pranimin e studentëve në institucionet publike të arsimit lartë të të dy vendeve tona. Me këtë marrëveshje, maturantët nga Kosova dhe nga Shqipëria do të kenë qasje të barabartë në 19 universitete publike nga Gjirokastra deri në Mitrovicë, duke shtuar kështu mundësinë për përzgjedhjen e institucionit të arsimit lartë dhe programit të studimeve. Gëzon fakti se marrëveshja po nënshkruhet në prag të afateve për regjistrim në institucionet e arsimit të lartë të dy vendeve, prandaj edhe mund të zbatohet që nga ky vit. Krahas kësaj, Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit do të vazhdon të kërkoj nga institucionet publike në Kosovë që të ofrojnë kuota të veçanta për studentët nga Republika e Shqipërisë në formë të masës afirmative për të inkurajuar mobilitetin e trive brenda hapsirës shqiptare. Në frymën e procesit Bolonjës në të ardhmen duhet të punojmë të gjithë bashkë në gjetjen e modaliteteve për shkëmbimin e studentëve që dëshrojnë të kalojnë periudha më të shkurtra studimi në brenda universiteteve të hapsirës shqiptare, që besoj do të jetë një vlerë shtuar për formimin e tyre akademik dhe profesional. Faleminderit. Zonja Kushi. I nderuar kryeministër i Republikës së Kosovës, zoti Kurti, i nderuar kryeministër Rama, të nderuar zonja dhe zotrinj ministra, kam kënaqësinë dhe unë të them dy fjalë në lidhje me këtë marrëveshje, e cila është një nga lajmet më të mira, do thoja, të kësaj mbledhjeje, sepse pas angazhimeve të ndërmarra në mbledhjet e kaluara në fushën e arsimit, duke filluar që nga Betarja, Enciklopedia Shqiptare, po dhe angazhimet e mëparshme siç është unifikimi i kurrikulës, ne sot i japim mundësi të barabarta dhe kushte të barabarta të gjithë të rinjve shqiptar nga Kosova dhe nga Shqipëria për të konkuruar njësoj në të gjitha universitetet në vendet tona. Ne sigurisht do të lehtësojmë procedurat e njohjes së diplomave të shkollës së mesme, do të kryet vetëm brenda 3 ditësh dhe më pas do të unifikojmë të gjitha procedurat që lidhen me aplikimin apo regjistrimin e studentëve në universitete. Që vitin e ardhshëm pra çdo i ri, jo vetëm maturant, po dhe një i ri që ka një diplomë të arsimit mesëm në duar, mund të konkuroj lirisht qoftë në Kosovë apo qoftë në Shqipëri në kushte krejtësisht të barabarta. Kjo vjen pas unifikimit të kurrikulës, pra të rinjt tanë në arsimin para universitar janë formuar me të njëjtin program
Dhe prandaj kjo marrëveshje është plotësisht e zbatueshme dhe vjen pikrisht në momentin e duhur kur që prej vitit 2014 ne aplikojmë të njëjtën kurrikul në arsimin parauniversitar. Gjithashtu dua të theksoj që kjo marrëveshje nuk i ndryshon angazhimet tona të mëparshme, aktet nënligjore për kuotat e veçanta që çdo universitet ka të drejtë të përcaktojë për të rinjt dhe të rejat nga vendet respektive. Unë përfitoj nga rasti që t'i uroj të gjithë maturantëve, sepse janë tashmë në fund të mbylljes së vitit shkollor, t'i uroj shumë suksese dhe lajmi shumë i mirë është që ne do ta zbatojmë më një herë këtë marrëveshje që vitin e ardhshëm akademik. Faleminderit. Faleminderit shumë ministre Kushi. Tash për çështjen e protokollit teknik të pikës kufitare Vërmis Morin, e ftoj së pari që ta marr fjalën ministri i punëve të brendshme të Republikës së Shqipërisë, zotëri Bledar Çuçi. Faleminderit të nderuar kryeministra, të nderuar koleg ministra. Protokolli i parë që do në shkruajmë bashkë me kolegun tim Sveçla, ne pikërisht arrim atë që edhe kryeministri Rama sapo tha, që përgjatë periudhës së verës edhe përgjatë weekendeve kur ka fluks lëvizjet nga dy akrat, ne do të lehtësojmë plotësisht. Nëpërmjet protokollit pa që do nënshkruajmë, pikërisht do përcaktojmë që prej 1 qershorit deri në 30 shtator, prej për çdo fundjavë dhe për çdo ditë feste shtetërore në kufi tan shtetësit e Kosovës dhe Shqipërisë përkatësisht do kalojnë pa që nevojë regjistrimit nga organet kufitare në mënyrë që mos krijohet asnjë rrall apo vonesë në qarkullimin e qytetarëve të dy anëve. Pavarësisht se protokolli që citoi kryeministri Rama krijon një hapësirë, por nuk e mundëson të plotësisht të gjë, prandaj ne sot do nënshkruajmë këtë protokoll. Faleminderit ministër Çuçi, tash e ka fjalën ministri i punëve të brendshme Xhelel Sveçla. Faleminderit shumë, i nderuar kryeministër Rama, i nderuar kryeministër Kurti, i nderuara ministre e ministra. Ndjehem jashtëzakonisht i lumtur që bashkëpunimi mes ministrive tona të brendshme është mjaft intensiv dhe me rezultate konkrete. Shumë procese ja kemi dalë mbar, falë bashkëpunimit të ngushtë të ekipeve tona dhe të agjensive tona ekzekutive. Me kolegun zotin Çuçi e mikun Blendin ne kemi takuar sukseset e përbashkëta, ku kemi diskutuar sfidat eventuale me të cilat ballafaqohen qytetarët tonë, ndërsa ekipet tona janë takuar intensivisht në gjetjen e zgjidhjeve të tyre. Jam i lumtur që sot do të nënshkruajmë edhe dy marrëveshje dhe një protokol zbatimi të marrëveshjes së kaluar, të gjitha këto si rezultati këtyre takimeve. Policia Kosovës dhe Policia Shqipërisë gëzojnë një bashkëpunim të shkëlqyer, qoftë në luftimin e ilegaliteteve që cenojnë sigurinë e vendeve tona, qoftë në ofrimin e sigurisë dhe në rrujtjen e jetës së qytetarëve tonë. Në kuadër të kësaj, sot do të nënshkruajmë zyrtarisht marrëveshjen e cila do të krijojë lehtësira të kalimit kufitar në pikën e cila ka kalimin më të madh të qytetarëve të dy vendeve, Vërmic-Merdare. Kjo marrëveshje do të rregulloj dhe zvogloj procedurat e pritjeve dhe do të bashkërëndoj për punën e policisë sonë kufitare. Deri në fund të shtatorit, do të ketë kalim të lehtësuar kufirit, ndërsa marrëveshja do të përcaktoj procedurat e tilla lehtësuese që do të jenë për çdo fundjavë dhe çdo fest zyrtare të vendeve tona. Faleminderit. Faleminderit. A mund të bëj një pyetje unë se kjo fjalia do të kemi disa lehtësira më fut anktin se imagjinoj veten në makinë duke pritur ato lehtësirat. Mund ta dim nga ju se si do kalohet kufiri në korrik edhe ngusht. Kjo është, edhe më qajnë këto disa lehtësira, se këtu bëhet fjalë që kur shkon njeriu për andej, që shkon për plazh, aty të mos ndaloj, kjo është ideja. Ta shi këto disa lehtësira, që do me thonë? Nëse mundem, po,
radhës herës fundit kur isha në Shqipëri, para ca ditësh, polici kufitar në Vërmic më uroi udhë të mbarë. A mund t'ja u kurseni dhe këtë urim qytetarve dhe ata kur kalojnë të mos kenë policë fare aty që t'i kurojnë edhe t'ket thjesht ndalime të rastishme për çdo 500 makina për themi? Mund të ndodhi kjo apo është pa mund? Duhet pa tjetër një policë që t'i shofi dhe t'i thotë mirë se erdhët? Jo, realisht ata mundëson protokollin. Ok, mirë. Do më thënë, si që e shikoni, unë e kam thënë që në bidin e parë, vetëm ministrat e brendshëm mund të bëjnë një marrëveshje për se si do zbatohet një marrëveshje që kanë bërë përpara. Shpresojmë të jetë i fundit ky protokoll, edhe shpresojmë që në korrik qytetarët të vinë pa ja uruar policia mirë se ardhin. Kjo është ideja. Shumë faleminderit. Vazhdojmë me protokolli teknik i trafikut lokal kufitar. Një tjetër hap. Ok, edhe jërë. Ministri i punët brëndshme të Republikës Kosovës, Zoti Zveçla, pastaj Ministri i punët brëndshme të Republikës Shqipërisë, për në dhe një tjetër lajmë të mirë për një letësi tjetër. Faleminderit. Faleminderit të nduruar kryeministër Rama. Po, me qëllim të krimit lehtësirave, të kalimit kufitar, të qytetarve tonë në brezin kufitar, jo më në pik kalimin kufitar, po në brezin kufitar, sot në shkruajmë protokolin që rrjedh nga marrëveshja kaluar e trafikut lokal kufitar. Kër protokol për banorët e brezit tonë kufitar prej 30 km brenda 2 anëve të kufirit do të definoj kalimin kufitar me që rast jepet mundësia jo vetëm e krijimit të kursive të veçanta, por po ashtu edhe modalitetet e kalimit kufitar përmes dokumenteve identifikuese në zonën 60 km-she. Faleminderit. Faleminderit. Patjetër, ky nuk është protokolli i fundit, në fakt është i para fundit, sepse protokolli i fundit do jetë kur t'i heqim fare ato kioskat e policave aty dhe të jetë si një rrugë kalimi normale në autostradë. Po, s'na le Olta, po. Protokolli i radhës ka të bëjë me regjimin që kemi vendosur që në 30 km vijë ajrore në anët të dy kufive, pra 60 km në tërësi, shtetasit trajtohen si shtetas të njëjtit shtet. Pra, kosovarët, shtetasit e Kosovës trajtohen si shtetas të Shqipërisë dhe shtetasit të Shqipërisë trajtohen si shtetas Kosovës. Ka që thjesht. Faleminderit. Atëherë me të njëjtin duhet ministrave vazhdojmë edhe për marrëveshjen për bashkëpunim në fushën e gjendjes civile, sërish ministri i brendshëm Çuçi. Faleminderit kryeministër i Kosovës. Marrëveshja radhës ka të bëjë me shkëmbimin në kohë reale të gjithë ndryshimeve të dhënave të gjendjes civile të shtetasve të cilët janë martuar në shtetet respektive, duke bërë të mundur që të shmangim çdo abuzim që mund të bëhet me ndryshimet e gjendjes civile në të dy anët e kufirit. Çka do thotë që një shtetas i Kosovës, nëse martohet në Shqipëri, për çdo ndryshim të gjendjes civile që do ketë në Shqipëri, në kohë reale Kosova do të lajmërohet nga Ministria e Brendshme e Shqipërisë. Dhe anasjelltas, për shtetas shqiptar, cilët martohen apo jetojnë në Kosovë, për çdo ndryshim të gjendjes civile që do të ketë, do të lajmërohen për ndryshimet përkatëse nga Ministria e Brendshme e Kosovës. Kjo vendim edhe për të i ndërprer rrugën çdo manipulimi që mund bëhet me njerëz që i shfrytëzojnë këto mundësi për t'ju shmangur drejtësisë. Faleminderit. Siç edhe theksoi kolegu im, kjo është një ndër protokollet të cilat do të bashkërendojnë gjitha aktivitetet e dy ministrive tona dhe agjensive ekzekutive, duke shkëmbyer të dhënën në kohë reale.
dhe drejt një databazët përbasht në të ardhmen për të gjitha çështjet të cilat mbulojnë dy ministrit respektive. Këtë radhë përzgjedhim një problematik për çështjen e fëmijëve, radhëve tjera besoj se do të kemi marrëveshje tjera në të njëjtën fushë që së bashku me procesin e digitalizimit do të lehtësojnë jetën e qytetarëve dy vendeve. Faleminderit. Shumë faleminderit. Lajmi mirë që edhe martesa tashti do të bëhen me bekimin e ministrave të mençur. Vazhdojmë me propozimin për ngritjen e grupeve të përbashkëta të punës për studimin, vlerësimin dhe hartimin e projekt marrëveshjes për bashkimin doganor. Këtu fjalën e merr në fillim ministri i financave, i punës dhe i transfereve të Republikës Kosovës dhe pastaj ministria e financave dhe ekonomisë të Republikës Shqipërisë. Fjala është për Hekuranin. Faleminderit. Të nderuar kryeministra, të nderuar kolegë, memorandumi për ngritjen e një grupi të përbashkët pune për bashkim doganor është hapi parë konkret në drejtim të një bashkimi pra doganor i cili konsiderohet i një interesit të lartë kombëtar. Ky memorandum definon qartë grupet punuese nga të dyja anët, të cilat do të punojnë ngushtë për të analizuar situatën, procedurat aktuale, si dhe koston e përfitimin e një bashkimi doganor. Si rrjedhoi e bashkimit doganor, dalin disa përfitime, si që janë shfrytëzimi i kohës në mënyrë më efektive për shkaklecimit procedurave dhe zvoglimit të periudhave të pritjes për maunët. Pra palët do të punojnë së bashku në hartimin e një studimi, cilin do të prezentojnë në nëntor të këti viti, pra mbledhjen e ardhshme, ndërqeveritare, dhe ky studim pritet të jetë me interes për të dy palët dhe të ofrojë një pasqyrë qartë për hapat që duhet të ndërmjerën tutje për realizimin e kësaj objektive. Së fundmi më lejoni po ashtu të theksoj se të premten, pra të javës së kaluar, të dy drejtorët e përgjithshëm të doganave kanë nënshkruar po ashtu një urdhër për miratimin e protokollit për njohjen e plumçeve dhe veprimeve të përbashkëta lidhur me to, e cila është shumë e rëndësishme për zbatimin efektiv të marrëveshjes që kishim nënshkruar pra ndërmjet Këshillit Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë Republikës Kosovës për zbatimin e lehtësirave të ndërsjela në procedurat doganore dhe të kontrolit të hyrje daljes e maldrave, pra e cila është nënshkruar dhe tashmë është në fuqi dhe po gjenë zbatim. Ju faleminderit. I nderuar zoti kryeministër Kurti, i nderuar kryeministër Rama, të nderuar kolege dhe kolegë të dy kabineteve qeveritare. Unë ju falenderoj për ftesën këtu në Prishtinë. Takimi i dy qeverive tashmë është kthyer në traditë dhe na ka mundësuar që të bashkëpunojmë më ngushtë ndërmjet njëri tjetrit me qëllim që të zgjidhim të gjitha problematika, të cilat i shërbejnë dhe janë në dobi të integrimit rajonal, europian, të rritjes së shkërbimeve tregtare, të zhvillimit të bizneseve, të cilat në fund fare i shërbejnë të gjithë qytetarëve tanë. Ne kemi shumë sfidat përbashkët, të cilat jam e bindur që do të arrijmë ti i kalojmë, dhe duat përkëzoj të dy administratat të Ministrisë së Financave të Shqipërisë dhe të Kosovës për bashkëpunimin e mirë në fushën doganore, për arritjen e firmosjes së marrëveshjes plumçave, e cila ndonëse nuk ka një vlerë të madhe ekonomike, ka një vlerë shumë të madhe për sa i përket lehtësimit të procedurave për bizneset dhe uljes së kohës së shpenzuar në dogan nga të dyja bizneset. Potenciali që ne kemi është shumë më i lartë, ka ende shumë hapësira që mund të shfrytëzohen, që do të ndihmonin për të çuar shkëmbime tregtare në nivelin e duhur. Dhe këto nuk janë fjali klishe, këto janë realitete të nisura nga shifrat aktuale dhe nga potenciali i përbashkët për një komunikim dhe bashkëpunim më të mirë ndërmjet bizneseve të Shqipërisë dhe të Kosovës. Ne do të nënshkruam sot bashkëpunimin i cili do t'i hap rrugën bashkimit doganor, që është një fjalë bukur, po do shumë punë. Ne do të ngrejmë dy grupe teknike, të cilat do të punojnë intensivisht dhe unuroj që grupet të arrinë që përpara mbledhjes së ardhshme të qeverisë na japin një dokument i cili realisht do ta bëjë të mundur bashkimin doganor i të shumë pritur ndërmjet dy vendeve tona. Nga ana tjetër, qeveria shqiptare ka marrë angazhimin që të zeroj tarifat të cilat lidhen me procedurat doganore, me qëllim që të gjitha ato barriera tarifore në dogan
dhe administrative të lehtësohen maksimalisht si që shpërëntimi i dy qeverive tona dhe uroj që tjetë njëta gjë dhe për qeverin tuaj. Nga tjetër, shprej keqardhjen që sot nuk arritëm në këtë mbledhje të nënshkruan e marveshin për njohjen reciproke të operatorve ekonomik të autorizuar, pasi u informova nga ministri që janë disa teknikalitete të cilat nuk e lejojnë këtë. Unë uroj gjithashtu që këto teknikalitete mund të zgjidhen brenda dhe përpara mbledhjes së ardhshme të dy qeverive, pasi është një marrëveshje shumë e rëndësishme për bizneset më të mëdha të Shqipërisë dhe të Kosovës, të cilat do t'i lejonte që të kalonin pikat doganore pas një lloj kontrole. Ne në takimet tona të përbashkëta dhe gjatë bashkëpunimit ton kemi arritur shumë. Problematikat e skanimit të dyfisht, të peshimit të dyfisht tashmë nuk ekzistojnë më. Uroj që në mbledhjen e ardhshme, të gjitha këto iniciativa që po ndërmarrin të bëjnë realitet dhe bizneset tona të bashkëpunojnë si që duhet pa kufi. Faleminderit. Atëherë në radhë është dakordimi i gjashtë marrëveshje administrative për zbatimin e marrëveshjes për sigurime shoqërore ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Kosovës. Sërish fjallën e ftoj ta merë Ministrja e Financave dhe Ekonomisë të Republikës Shqipërisë, zonja Delina Ibrahimaj. Ndërsa fjalla që sa po mbylla ka lidhje me bizneset e dy vendeve tona, vëmendja jonë është po aqështuar ndaj qytetarëve tanë. Puna dhe kontributit tyre gjatë gjithë këtyre viteve në të dy anë të kufirit nuk mund të mbetet i pavlerësuar dhe e panjohur apo e pashpërblyer. Dhe vullneti jonë politik nuk mbeti thjesht i tillë, por materializua në një marrëveshje konkrete, e cila hyn në fuqi në datën një korrik, dhe sot ne do të firmosim në zbatim të marrëveshjes kuadër për sigurime shoqërore ndërmjet dy vendeve, marrëveshjen administrative për efekt të zbatimit konkret dhe me efikasitet sipas parashikimeve të përgjithshme të parashikuara në marrëveshjen kuadër. Përmes kësaj pakete, ne do të bëjmë të mundur një sër përfitimesh në përputhje me skemat përkatëse të sigurime shoqërore dhe më konkretisht skema shqiptare detyrueshme e sigurime shoqërore do të përfshi përfitimet në para për barlindje për personat e punësuar, personat e vetëpunësuar si dhe për të punëdhënësit, përfitimet në para për aksidentet në punë dhe smundjet profesionale për personat e punësuar dhe pensionet e pleqërisë, të invaliditetit dhe atij familjar për personat e punësuar, të vetëpunësuar dhe punëdhënësit. Ndërsa skema në Kosovë e sigurimeve shoqërore do të përfshi të drejtën për pension kontribut pagues të moshës, të drejtën për pension invaliditor të punës, të drejtën për pension familjar, të drejtën për pension nga fondi kursimeve personale individuale. Ju faleminderit. Faleminderit Ministri Ibrahimaj, e ftoj ta merr fjalën Ministri Ekran Murati. Faleminderit. Pra, si që dhe u theksua tashmë nga kolegja, kjo marveshje rjedh nga marveshja për sigurimet shoqërore apo sociale që nënshkrua mbledhjen e fundit, dhe për mes saj pra regulohen çështjet e tilla si që shkëmbimit dhënave, dokumentacionet e nevojshme për realizimin e të drejtës në pension, nevojat ose kërkesat dhe kriteret për kontrolet mjekësore, si dhe procedurat e përpunimit të një kërkese nga qytetari. Pra, me fjalë të tjera, zbatohet edhe në nivelin teknik, bie zbatimi i marrëveshjes në mënyrë që tregjet e dy vendeve, pra ndaj dhe ndaj kufirit të bashkohen dhe të kemi edhe lëvizjen e lirë të fuqisë punëtore përveç se të mallrave që folëm pak më parë. Shumë faleminderit të dyve. Kalojmë në marrëveshjen administrative për zbatimin e marrëveshjes për sigurime doganore shoqërore në Republikës Shqipërisë dhe Republikës Kosovës. Edhe këtu, e kaluam? Okej. Memorandumin bashkëpunimi në sektorin e energjisë me Ministrinë e Ekonomisë së Republikës Kosovës dhe Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë së Republikës së Shqipërisë. Këtu radhën e zgjidhni vetë, se besoj që kur flas unë, jo, nuk i duhet ja marr, sepse i takon, e kemi ndryshu. Albini ja jep të parëve atyre që kanë ardhur nga Shqipëria, unë ja jep të parëve atyre që kemi gjetur në Prishtinë. Kështu që mos u nxitot ja marrësh kolegës, sepse tregon atë që kemi thënë gjithmonë. Sa më shumë gra, aq më mirë për vendin, po aq më keq për gratë.
Falënderit shumë të nderuar kryeministra, të nderuar antare, antare të kabinetit, të dy kabineteve qeveritare. Është kënaqësi që sot me ministrin Balluku të nënshkruajmë dy marrëveshje të cilat janë shumë të rëndësishme për bashkëpunimin tonë në sektorin e energjisë, të cilat i kontribuojnë sigurisë së furnizimit, por edhe diversifikimit të burimeve të sektorit të energjisë në të dy shtetet tona. Marrëveshja e parë ka të bëjë me mundësitë e bashkëpunimit nga ndërtimi i sektorit i infrastrukturës gazit lëngshëm natyror LNG në edhe tecit të Vlorës. Këtu do të angazhohemi të dy palët që të realizojmë aktivitete konkrete të bashkëpunimit për përfitim nga ndërtimi i terminalit LNG të portit të Vlorës dhe specifikisht do të angazhohemi për diskutime teknike dhe konkludimin e një marrëveshje për kapacitetet të dedikuara për furnizim e energji elektrike të furnizuar nga teci i Vlorës. Siç e thash edhe më herët, ne synojmë që përmes kësaj marrëveshje të diversifikojmë burimet tona të energjisë dhe të rrisim bashkëpunimin tonë. Të gjitha të dyja këto janë qëllimet të gjithë cilat janë shprehimisht të theksuara edhe në strategjinë tonë të energjisë 2022-2038. Një të cilën shpresojmë ta miratojmë së shpejti, ku bashkëpunimi me Republikën e Shqipërisë është një top prioritet sa i përket qeverisë tonë. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, i nderuar kryeministër Kurti, faleminderit për mikpritjen sot, të nderuar koleg. Unë do t'i ndaja marrëveshjes sipas radhës që kemi. I pari është memorandumi i mirëkuptimit në sektorin e energjisë ndërmjet Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë, Republikës së Shqipërisë dhe Ministrisë Ekonomisë së Republikës së Kosovës. Sigurisht, ne jemi në dijenit gjithë tashmë për vështirësinë që kemi në fushën energjetike në kushtet e një konflikti përmes Rusisë dhe Ukrainës, e cila ka sjellë efekte negative në tregun energjetik, qofshin këto në tregun e naftës dhe të gazit, po ashtu dhe të energjisë elektrike, duke qënë se ndikohet direkt nga termocentralet që punojnë me gazin rus apo edhe me naftën. Për këta arsye dhe duke pasur parasysh të gjitha projekcionet që kemi për vitin në vazhdim, duke qënë se parashikohet që vjeshta do tjetë shumë e vështirë për Europën, ne kemi nisur nga puna disa muaj më parë për të pasur një protokoll të mirë fill të bashkëpunimit midis dy institucioneve që janë Keshi dhe Keku për të pasur një mbështetje të vazhdueshme me njëri tjetrin. Duke përdorur dy instrumenta shumë të rëndësishëm që është ai i depozitimit dhe ai i shkëmbimit energjetik. Ne i kemi nisur këto veprime duke para përgatitur kështu terenin, duke lidhur marrëveshje midis dy kompanive për të shkëmbyer këtë energji kur Kosova ka teprica dhe kur Shqipëria do të ketë teprica gjatë dimrit, dhe jemi të përgatitur që e gjithë kjo marrëveshje të jetë boshti fillestar i një pune të përbashkët në vazhdim për të ofruar kapacitete energjetike dhe jo vetëm çmime më të mira, pasi ajo që na trëm më shumë dhe ajo për cilën jemi përgatitur për ta mitiguar është mungesa e sasisë energjetike nga muaji shtator e në vazhdim. Në ndërkohë, ky projekt, siç thash, tashmë i ka dhënë rezultatet, pasi ne kemi nisur shkëmbimin e energjisë nga viti më pashëm edhe gjatë dimrit, kur Republika e Shqipërisë depozitoi pranë Kekut të Kosovës një pjesë të energjisë dhe duke e shkëmbyer më pas gjatë stinës së pranverës. Duhet thënë që kjo marrëveshje do të pasohet edhe nga një marrëveshje tjetër, nga një memorandum tjetër që Artana e përmendi, që është memorandumi për bashkëpunimin ndërmjet të dy ministrive për sa i përket zhvillimit të terminalit LNG, pra të gazit të lëngshëm në Vlorë. Qëllimi kryesor dhe angazhimi në diskutimet teknike që ne kemi pasur dhe grupet e punës që do të ngrejmë në të ardhmen, ka si synim konkludimin e një marrëveshje midis dy palëve ku Republika e Kosovës mund të siguroj në atë terminal të ndërtuar në zonën e Vlorës kapacitetet e energjisë elektrike për një periudhë afatgjatë
duke bërë kështu të mundur edhe nga ana e palës shqiptare planifikimin e të gjithë veprimeve që do ndërmerren në të ardhmen, sigurisht që ka të bëjë më shumë me furnizimin me gaz. Pra ne duhet të dim nevojat që ju keni për t'i adresuar ato dhe për të pasur këtë bashkëpunim midis dy palëve. Faleminderit. Faleminderit. Vazhdojmë edhe për memorandumin e bashkëpunimit mbi zhvillimin e terminalit LNG të Vlorës me të njëjtët ministre. Praktikisht i prekëm të dyja kryeministër duke qenë se Artana e nisi nga terminali i Vlorës, kështu që i prekëm të dy memorandumet, edhe shkëmbimin edhe terminalin e Vlorës. Nëse doni, unë mund t'ju bëj edhe... Shkelen, dhe me thëmë protokollin. Nëse doni, mund t'ju bëj edhe një brief përsa i përket të terminalit Vlorës, se ku jemi dhe nësot, në qofë se me që e kemi ratën, mund t'a bëjmë. Atëherë, terminali Vlorës nisi si një projekt për Shqipërinë, një projekt i cili do të mbulonte nevojat energjetike që Shqipëria ka, duke ditur se prodhimet që ne kemi nga hidrocentralet mbulojnë vetëm 70% në vitet e lagështa të nevojës së tregut shqiptar dhe në vitet e mira pak më shumë. Por gjithmonë kemi qenë detyruar të dalim në importe. Në këtë mënyrë, duke pasur një impiant ekzistues në Republikën e Shqipërisë, që është impianti i termocentralit Vlorës, po nuk është vënë kurrë në funksion, për shkak të një mos raakordimi midis projektit dhe ndërtimit të tij në sistemin e ftojes, nisëm një punë intensive me partnerët tanë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për gjetur zgjidhjen teknike fillimisht dhe më pas për të pasur mundësi edhe për furnizimin me gaz të lëngshëm që duhet vi pra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë gjithë kësaj periudhe që ka nisur një punë që ka nisur 2 vite më parë, duke pasur në konsiderat edhe zhvillimet e reja geopolitike dhe krizën e krijuar nga konflikti mes Rusisë dhe Ukrainës, kemi patur interes nga vendet e tjera të rajonit, fillimisht nga Maqedonia e Veriut edhe më pas nga Kosova, për të bashkëpunuar në këtë projekt të madh, duke e kthyer kështu në një projekt rajonal. Nga ana tjetër, kërkesa që ne kemi pasur pra për zhvillimin e një projekti rajonal, është pasuar edhe me ofertën nga disa kompani të mëdha, pra jo vetëm ato që e nisëm me ExxonMobil dhe Accelerate Power, por edhe me kompani europiane siç është Total Energy apo Ena Gazi, një nga kompanit më të mëdha në Europë, ajo spanjolle, por edhe disa kompanit tjera amerikane, duke krijuar kështu një konsorsium të gjerë, i cili do të siguroj furnizimin me gaz dhe jo vetëm. Një pjesë e rëndësishme e këti projekti ka të bëj edhe me tubin, i cili do të ndërtohet për të lidhur dy pikat, pra terminalin e Vlorës dhe portin e lundrushëm të Vlorës, me pikën dalse në fjerë të Tapit. Duke qenë se patëm interes nga gjithë kompanitë e mëdha që unë përmenda që janë distributore të gazit lëngshëm, ne hymë në një marrëveshje kontraktuale dhe jemi në fazë negocimi me konsorsiumin e TAP për të arritur dhe për të injektuar gazin e lëngshëm që do të arrin portin e Vlorës në drejtim të projektit të TAP. Pra, gjithçka që ishte menduar që ne do merrnim furnizim nga TAP-i, për shkak të mungesës së gazit që sot kanë treg të gazit natyror, kemi arritur në një negociatë të suksesshme për të injektuar gazin LNG në TAP. Kjo ndryshon për mirë sigurisht të gjithë projektin, e kthen në një projekt rajonal dhe nga ana tjetër i jep një shtys ndërtimit të linjës të koneksionit të gazit të quajtur IAP, e cila është një nga projektet më ambicioze që ka për Ballkanin perëndimor edhe Bashkimi Evropian, por që kishte ngelur për shkak mungesës fondeve dhe të interesit, kishte ngelur prej kohësh në sirtaret e projekteve, por që tashmë me nisjen e pjesës së parë, pra nga Republika e Shqipërisë, të këtij projekti, projekti ka filluar të riaktivizohet dhe unë besoj që shumë shpejt edhe partnerët e tjerë, siç është Kroacia apo Mali i Zi, do të jenë pjesë e këtij projekti. Kështu që terminali i Vlorës tashmë është kthyer në një projekt të rëndësishëm jo vetëm për prodhimin e energjisë, por edhe për transportin e gazit lëngshëm. Faleminderit ministrja Balluku. Por ndonjë atë nga perspektiva e duke qenë se ndërtimi infrastrukturës së gazit gazjellësi specifikisht merr shumë kohë
dhe është i kushtueshëm dhe nga ana tjetër po jetojmë në një kohë kur ka shumë paqartësi rreth së ardhmës së çmimeve të gazit e të tjera. Ne konsiderojmë që nuk ka nevojë të pritet dhe të investohet domosdoshmë në infrastrukturë të gazjellësit, mirë po e kemi një mundësi shumë të mirë në portin LNG të Vlorës, që të investojmë ose të kontraktojmë kapacitete për blerje të energjisë të prodhuar nga gazi natyror, gjë që na mundëson të vim deri të rezultatit tek energjia elektrike shumë më shpejt, brenda 2 vitesh, parafërsisht, si që kemi bisetuar me ministrën, për dalim prej 8-9 vitesh që do të dueshin nëse ndërtojmë gazjellësin dhe ndërtojmë kapacitete të pastaj gjenerimit. Duke qenë se linjat interkonektive me Shqipërinë dhe jo vetëm i kemi shumë të mira, janë në dispozicion, i kapacitetet janë, atëre nuk ka arsye që të vonohemi. Na sqaruat edhe më shumë se sa që prisnim. Kalojmë tek një tjetër marrëveshje që personalisht më vjen shumë mirë sepse na krijon bazën e një tjetër perspektive që është marrëveshja bashkëpunimit për shkëmbimin e përvojave në procese teknike ndërmjet Ministrisë së Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural të Republikës së Kosovës dhe Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural të Republikës së Shqipërisë, duke pas parasysh që ne kemi bërë një progres shumë të rëndësishëm në këtë aspekt dhe agjencia jonë e Zhvillimit Rural ka kaluar nga vendi i fundit në rajon në vendin e parë në raport me kapacitetet e thithjes fondeve, por ajo që është më rëndësishme është që bashkëpunimi mes këtyre dy agjencive na krijon bazën për të nxitur projektet e agroturizmit në zonën le të themi këtej dhe andej kufirit për sa i përket infrastrukturës turistike malore. Po ja kaloj fjalën fillimisht Ministrit Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural të Republikës Kosovës, Fatonit dhe pastaj Ministrit Bujqësisë, Zhvillimit Rural të Republikës Shqipërisë, Fridës. Faleminderit, të nderuar kryeministra, të nderuar kolegë ministra, të nderuar homolegë ministre Kthirca. Është kënaqësi që sot të zhvillojmë bledhen e 8 mes qeverive tona si një trup i vetëm me qëllim të avancimit të politikave të përbashkëta e një herët edhe të sektorit të bujqësisë në mes të dy vendeve. Siguria ushqimore është sot kryetim jo vetëm në rajon, po edhe në mbarun globin. Shkputja zinxhirit të furnizimit me impute bujqësore, qoftë nga pandemia apo sot nga zhvillimet dhe lufta e agresionit të Rusisë në Ukrainë, vështirësojnë punën e fermerëve. Tani mirëpo është edhe një mundësi e mirë që të kyçen në zinxhirin e shkputur dhe të krijojnë mundësi dhe rrugë të reja për eksport në tregun rajonal dhe botëror. Pas marrëveshjes së nënshkruar në Elbasan, sot do të nënshkruajmë edhe dy marrëveshje të tjera, marrëveshjen për bashkëpunim në fushën e zbatimit të programeve dhe të mbështetjes për bujqësinë dhe zhvillim rural, si dhe marrëveshjen për bashkëpunim për shkëmbim përvojash në proceset teknike. Sa përket bashkëpunimit në pjesën e përvojave teknike mes dy agjencive, me shkëmbim në këtyre përvojave në procesin teknike në fushën e statistikave dhe shërbimeve këshillimore, ku përfshihen rrjeti i kontabilitetit në ferm apo FADN, zhvillimi i sigurimit të integruar informativ bujqësor, raportimet vjetore për bujqësinë dhe peshkatërinë në Komisionin Evropian, raportimin për çmimin e produkteve bujqësore në DJ Agri, shkëmbimin e përvoja për zhvillimin e zonave rurale përmes avancimit të shërbimeve këshillimore dhe ngritjes e kapaciteteve të këshilluzve publik dhe privat. Ky është vazhdimi një bashkëpunimi të mirëfillt mes dy institucioneve tona, duke patur gjithmonë në fokus dhe në bashkë politikat tona të përbashkëta për rritjen e përdhëmtarisë, që në fokus kanë bujkun fermerin, ngritjen e kapaciteteve, barazinë dhe gjithë bujqeve pa dallim dhe me qëllim të sigurimit të ushqimit përveçse në sasi ashtu edhe në cilësi. Faleminderit shumë. Të nderuar kryeministra, të nderuar ministra, dëshiroj të shpreh kënaqësinë time që në këtë mbledhje ne arrim të nënshkruaj një nga angazhimet të marra së bashku në fushën e bujqësisë dhe në nënshkrimin e marrëveshjes posaçërisht të bashkëpunimit në nëntor të vitit që shkoi në Elbasan. Ashtu siç e përmendi dhe kryeministri, në fakt,
Ne me kabinetin e ministrit Peci kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe kemi intensifikuar këtë në mënyrë që të fuqizojmë ato kapacitetet e njëri tjetrit ku kemi blera më të shtuara. Mërveshja në fushën e zbatimit të programeve të mbështetjes për bujësinë dhe zhvillimin rural që ne nënshkruajmë sot, na jep mundësinë që t'i ofrojmë njëri tjetrit eksperiencat më të mira në zhvillimin e kapaciteteve për përthitjen e fondeve të Bashkimit Evropian për bujësinë, zhvillimin rural si dhe programin e parë posaçërisht. Që sot e tutje, Agjencia Shqiptare për Zhvillim Bujësor dhe Rural, AZBR, do të ndajë nga forma Agjencinë e Zhvillimit Bujësor të Kosovës eksperiencën tonë për akreditimin e fondeve i parë. Një proces që ne na mori rreth 12 vjet kohë. Të dy agjencitë do të mund të bashkëpunojnë ngusht për të ndarë eksperiencat për skemat e pagesave direkte, skemat e cilësisë, organizimin e grupeve prodhuese e tjerë. Marrëveshja e dytë i shërben një bashkëpunimi edhe më të thellë në fakt mes ministrive të bujqësisë për të angazhuar së bashku në ndarjen e të dhënave në kohë reale nëpërmjet bashkëpunimit të drejtorive të ekstensionit bujqësor për të qenë më afër fermerëve apo zyrës së statistikave të ministrive respektive. Tashmë jemi duke ndarë eksperienca të rëndësishme për ngritjen e rrjetit të dhënave të kontabilitetit në ferm, detyrim ky që e kemi edhe ndaj progres raportit me Bashkimin Evropian dhe AKIS. Kjo marrëveshje do të ndihmojë në ngritjen e një sistemi të integruar informativ të bujqësisë, përmes të cilit ne arrim të ndajmë në kohë reale çmimet e produkteve bujqësore apo shkëmbimin e informacionit për raportimin e këtyre çmimeve. Këto dy marrëveshje vijojnë të çojnë më tej për afrimin e strukturave tona bujqësore, ndarjen pas një rezervë të praktikave më të mira të secilës palë, me qëllim rritjen e një shkëmbimi të rregullt nëpërmjet strukturave trupës tonë njerëzore, që është në fakt dhe kyçi për rritjen e shkëmbimeve të produkteve bujqësore mes Shqipërisë dhe Kosovës, që ka pasur një ecuri të mirë, por që ka një potencial shumë më të madh për të shfrytzuar. Ju faleminderit shumë. Faleminderit, atëherë vazhdojmë sërish me ministret e bujqësisë, zonjën e kuptoj, po vazhdojmë me 12 në tash, është marrëveshje e bashkëpunimit në fushën e zbatimit të programeve të mbështetjes për bujqësinë dhe zhvillimin rural, ndërmjet dy ministrive tona, së pari e ftoj ta merr fjalën zonja Frida Krifca. Marrëveshja e dytë që i shërben një bashkëpunimi më të thellë ka të bëjë me ndarjen e informacionit në kohë reale të çmimeve për produktet bujqësore. Marrëveshja që ngrej një sistem të integruar informimi bujqësor mes të dy ministrive, shkëmbimin për të dhënat statistikore në mënyrë që ne të kemi një sistem bashkohor, si dhe më pas ngritjen e rrjetit të dhënave të kontabilitetit të fermës, pra FADN. Faleminderit. Faleminderit, Ministri Faton Peci. Faleminderit, Kryeministër. Atëherë marrëveshja tjetër ka të bëjë me parafrimin në politikat të dy vendeve, në politikat e përbashkëta bujqësore, aktivitetet agjensive të pagesave, respektivisht AZB-s dhe AZBR-s, për përgatitjen e pakos akreditimit për fondet IPARD, e gjithashtu edhe për shkëmbimin e eksperiencës që ndërlidhet me skemat e pagesave direkte, skemat e cilësis apo të ashtu quajtë RALPIS, AICS, organizimin e grupeve të prodhuesve të përbashkëta, politikat për trajtimin e dëmeve dhe fatkeqësive natyrore, politikat e sigurimeve bujqësore. Kjo është pjesa e marrëveshjes së dytë që ne do të nënshkruajmë sot. Faleminderit. Shumë faleminderit, tani kalojmë në dy pika tjera më rëndësi, unë po sjell në vëmendje marrëveshjen për studimin e gjendjes dhe përmirësimin e rrugëve të fshatrave ndërkufitar që lidhin zonat kufitare Shqipëri-Kosovë, që faktikisht harmonizon veprimin edhe në lidhje me ato që u fol pak më parë për sa i përket nxitjes së punës përbashkët për agroturizmin pikërisht në këto zona. Këtu fjalën e merr ministri i Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës së Republikës Kosovës, Liburni, pastaj ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë së Republikës Shqipërisë, Belinda.
Falënderit shumë, i nderuar kryeminist Rama, i nderuar kryeminist Kurti, të nderuar ministra, i nderuar ministre, dashur Belinda. Spari, ju falënderoj shumë për bashkëpunimin dhe të dy ministret homologë me cilat kemi pas takime jashtëzakonisht të shpeshta, pra sa herë që ka qenë e nevojshme për madje edhe për çështje më minore, nuk kemi pas asnjë hezitim për komunikim të rregullt dhe kjo ka kriju një atmosferë bashkëpunimi të mirë dhe një bindje që të gjitha këto marrëveshje do të realizohen shumë shpejt. Marrëveshja pra për studimin e gjendjes së përmirësimit të rrugëve të fshatrave ndërkufitare që lidhen zonat kufitare të Shqipërisë së Kosovës është një marrëveshje e rëndësishme për shkak se bëhet fjalë për zona të thella malore, për fshatra të cilat e kanë kufirin në mes. Kur është vendosur kufi, si pasojë e tij Republika e Shqipërisë është dashur të ndërtojë qytete të tjera. Nëse Malësia, Gjakovës, Hasi, Luma kanë pas Gjakovën dhe Prizrenin si qytete të vetat, pas tërtimit kufirit, është dashtë të ndërtohet një qytet i ri i Kuksit, është dashtë të bëhet Bajramcurri, dhe shumë për këtu në fshatrave i kanë shumë afër fshatin nanën tjetër të kufirit, se sa që mund të kenë qendrën ku ata do të mund shkonin. Dhe në njërë nanë marveshjen mes dy ministrave të brendshëm që letësën kalimin kufitar është në harmoni me të njëjtën marrëveshje për cilën ne po e bëjmë tani, e që mundëson që infrastruktura e këtyre fshatrave të realizohet mirë, që të kenë rrugë të mira dhe të kenë transport të lehtë dhe lëvizshmëri të lehtë, të mirë. Kjo marrëveshje do të shpeshherë na bie që nga të dy palët ndërtohen rrugët deri buzë kufirit, por mbetet njëra anë e paralizuar, dhe ky koordinim mes të dy ministrive me personat që zgjidhen si koordinator do të mundsojnë që mbase kompania e njëjtë që e bën pjesën e rrugës në anën e Republikës së Kosovës ta realizojë edhe pjesën e segmentit rrugor edhe në anën e Republikës së Kosovës ose njëjtë kompania e cila realizon pjesën e segmentit rrugor nga ana e Republikës së Kosovës të kalojë edhe në pjesën e Republikës së Kosovës të realizojë atë pjesën tjetër. Është marrëveshje e cila të prek drejt për drejt interesin i qytetarëve në zonat e thella malore dhe për këtë unë du të falenderoj edhe ambasadorin Mingjozë që e kemi pasë disa takime të rregullta duke i ditë se cilin veç e veç fshatër të rëndë duke shikun hartë dhe për me cilë të marrëveshje që besoj që do të realizojmë shpejt. Falenderoj shumë. Libur, në të falenderoj shumë për fjalet e mira, të çdo gjë që the është e vërtet. Ne kemi punuar ngushtësisht të dy ministrit, ashtu edhe me Ministrinë e Mjedisit, pra me kolegen Kumbaro, dhe unë besoj që shumë kolegë tjerë kanë të njëjtën marrëdhënie, po dua të them që marrëdhënia midis dy ministrive është shembull. Do të shtoja për të mos thënë të njëjtat gjëra, do të shtoja që ne përmes kësaj marrëveshje do të ngrejmë një komitet përbashkët, i cili ka për synim të vlerësojë gjendjen e infrastrukturës rrugore përmes një studimi, rehabilitimin dhe përmirësimin e rrugëve të zonave ndërkufitare, rritjen e aksesit në shërbimet bazë nëpërmjet lehtësimit të lëvizjes dhe lidhshmërisë të qyteteve dhe lehtësimin e lëvizshmërisë dhe lidhjes ndërkufitare nëpërmjet përmirësimit të infrastrukturës rrugore. Sigurisht, çka propozove kërkon pra që të njëjtat kompani të ndërtojnë rrugën në të dyja krahët, do të kërkon të procedurat përbashkëta të prokurimeve, gjë e cila duhet parë me kujdes për të qenë në ligjshmëri të plotë. Megjithatë, për ne është shumë e rëndësishme që fillimisht studiojmë dhe të kuptojmë se kush janë këto zona, ku mund të ndërhyjmë dhe më pas të marrim dhe aksionet e përbashkëta. Sigurisht kjo edhe në planin e bashkëpunimeve që u përmendëm para se ne të nisnim këtë prezantim që ka të bëjë me Ministrinë e Brendshme, por edhe me Ministrinë e Bujqësisë për sa i përket zonave zhvillimore apo edhe tregjeve të përbashkëta. Kështu që me ngritjen e komitetit do nisim menjëherë nga puna. Ne kemi treguar si në rastin e marrëveshjes që do themi më pas asaj tregu të Ekurudhës, që kemi qenë të shpejt për të dorëzuar projektet apo edhe iniciativat. Faleminderit. Tani nuk
Shpresojmë se ngelet hatri askujt, po ka një kështu entuziazëm të madh për bashkëpunim me Liburnin. Nuk e di a është rezultati faktit që janë dy ministre me të cilat Liburnin ka gjetë mënyrën se si të maksimizoj rezultatin, apo është në një gjë tjetër, po besoj Liburnin në drekën e punës ti do të ndash të përvojë edhe me kolegët e tjerë, sepse ka shumë frustrim nga gjithë tjerët që pse nuk kemi dhe ne Liburnin për bashkëpunim. Kështu që faleminderit shumë, dhe ajo që unë do sugjeroja është që, për ju të dy nuk ka asnjë lloj zilie, xhelozie, fare. Përkundrazi. Ajo që unë do thosha për te Shakas, që është më shumë se gjysma e vërtetës në këtë rast, do ishte mirë që në mbledhjen e ardhshme, siç do bëhet sot prezantimi i portit dhe Kurudhës, i masterplanit, prezantohet një masterplan e integruar për rrugët ndërkufitare, për temën e mjedisit dhe turizmit në atë rrugë, në atë zonë, dhe gjë që do të donte edhe përfshirjen e ministrave për katës bujqësisë. Kështu që Liburnin tani do kesh tre gra me të cilat do bashkëpunosh, edhe një koleg nga qeveria e Kosovës, kështu që bëni pesë, po ti do jesh koordinatori që të kemi sukses plot në këtë punë. Atëherë në vijim e kemi marrëveshjen e bashkëpunimit ndërmjet Ministrisë e Infrastrukturës dhe Energjisë së Republikës së Shqipërisë dhe Ministrisë Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës së Republikës së Kosovës për bashkëfinansimin e studimit të fizibilitetit për ndërtimin e linjës hekurudhore Durrës-Prishtinë. E ftoj edhe njëherë Ministren e Infrastrukturës dhe Energjisë së Republikës së Shqipërisë, zonjën Belinda Balluku, që ta merr fjalën. Faleminderit, Kryeministër Kurti. Marrëveshja e bashkëfinancimit vjen në vijim të angazhimeve dypalëshe që kemi ndërmarrë duke firmosur memorandumin e mirëkuptimit në mbledhjen pararendse midis Këshillit Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe atij të Republikës së Kosovës. Kjo marrëveshje synon përcaktimin dhe ndarjen e kostove ndërmjet dy ministrive. Fondi i përcaktuar për të gjithë projektin është 1.980.000 euro, kështu që Republika e Shqipërisë do të mbuloj 51% të këti financimi, që është 1 milion euro, dhe pjesa tjetër, 980, do të mbulohet nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës Republikës Kosovës. Sigurisht, ky studim të i kalon një projekt infrastrukturar. Ky studim i përket një projekti kombëtar, të shumë pritur nga të dyja vendet tona dhe për më tepër është pjesë e një projekti të madh të integruar që ka të bëjë me ndërtimin e portit Durrësit, siç do shikojmë prezantimin më vonë, dhe me integrimin e ndërtimit të kësaj hekurudhe në këtë projekt të madh. Ajo që është e rëndësishme për t'u thënë, si unë dhe Liburni, kemi përfituar nga rasti në gjithë takimet ndërkombëtare që kemi pasur, sidomos ato rajonale, pra të Ballkanit Perëndimor, që të insistojmë mbi faktin që kjo linjë hekurudhore është nisja e një korridori të ri, duke qenë që një nga problematikat më të mëdha që ne kemi hasur gjithmonë është përjashtimi i Shqipërisë, më shumë se ai i Kosovës, për të drejtën, nga korridoret shëndrore të Evropës, duke dhënë mundësi kështu që ky mjet transporti shumë efikas, i cili është dhe pjesë e agjendës së gjelbër të Bashkimit Evropian, të kthehet në një nga transportet më të rëndësishme, mënyrat e transportit më të rëndësishëm për qytetarët shqiptar në të dyja anët e kufirit. Faleminderit. Faleminderit ministre Balluku. Tash e ftoj ta marr fjalën ministri Aliu. Faleminderit shumë. Nuk kam shumë çka të shtoj pas fjalës së ministrit Balluku. Është vërtet që është sfidë që linjen që lidh Durrësin dhe Prishtinën, që në Prishtinë krijon portin e thatë të Durrësit, ne shohim si transishme nivel kombëtar dhe krijon një ndërvarësi mes të dy vendeve, po në anën tjetër të krijon edhe mundësi të zhvillimit ekonomik ku portit të Durrësit mund i rritet kapaciteti sepse Prishtina mund të shpërndante madhra që vinë nga portit Durrësit në gjithë region përmes rrugëve hekurudhore që tashmë janë dhe janë në rehabilitim sipër. Është e vërtetë që është sfidë që të luftojmë që kjo të njihet si korridor.
edhe Kosova, edhe Republika e Kosovës, Republika e Shqipërisë janë përjashtuar nga këto. Më shumë Republika e Shqipërisë, sepse Republika e Kosovës janë njoftur vetëm ato pjesë që na lidhen me Serbinë. Pra është përjashtu kryesisht pjesa që ka të bëjë me Republikën e Shqipërisë. Dhe prandaj është përjashtimi i njëjtë. Dhe është insistimi joni, punën që kemi bërë në vazhdimësi bashkë në gjitha ato konferencat rajonale, në ato që të kemi ndërkombëtare, qoftë në Bruxelles, qoftë në Lyon së shpejti, ne do insistojmë që ky korridor të njihet, sepse është në të mirën e gjithë rajonit, do të shkurton të rrugët edhe për portë e tjera, edhe për portën e Tivarit madje, por që do të na krijon të mundësi të zhvillimit të barabarta në gjithë rajonit. Unë i falënderojmë, basë më vonë kemi prezentimin, të hymë në detale. Shumë faleminderit. Atëherë kalojmë në një tjetër fush, në fushën e shëndetësisë për shërbimin e ndërsjellët kufitar, nëpërmjet Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale të Republikës së Kosovës dhe Ministrisë së Shëndetësisë së Republikës së Kosovës do të ketë një tjetër marrëveshje bashkëpunimi, kështu që fillimisht po e kaloj fjalën Rifatit, ministrit të Shëndetësisë së Republikës së Kosovës dhe pastaj Ogerdës, ministrit të Shëndetësisë së Republikës së Shqipërisë. Nderuar kryeminist Rama, i faleminderit shumë. Nderuar kryeminist Kurti, zëvendës ministra, kolegë ministra e ministre, me kënaqësi po raportoj sot se përmes nënshkrimit të këtyre dy marrëveshjeve në fushën e shëndetësisë do të hapim rrugën për bashkëpunim edhe më të mëdha dhe më konkrete midis dy ministrive tona të shëndetësisë, të cilat do zgjerojnë fushat e bashkëpunimit mjekësor dhe shkencor, si dhe do të rrisin cilësinë e shërbimeve të kujdesit shëndetësor për qytetarët tonë. Përmes marrëveshjes së parë, po i hapim udhë tri qëllimeve të rëndësishme strategjike. Një, organizimi shërbimit të përzgjedhur shëndetësor nga mjekët e dy vendeve sipas planit të organizuar nga ministritë tona për ofrimin e shërbimeve mjekësore të specializuara. Dë, ofrimin e shërbime të urgjencës kirurgjike dhe mjekësore për shtetasit e zonave kufitare në spitalet e zonave kufitare Cooks Jacob Prison, si pas nevojave të specialiteteve, dhe tre, shkëmbimi ekspertve dhe i personilit tjetër mjekësor në funksionimin e mbështetjes mes dy vendeve për menaxhimin klinik të rasteve dhe në bazë të qendrave ekselente klinike. Tërsa me në nënshkrimin e marrëveshjes e dytë, për bashkëpunim në fushat në fushën farmaceutike dhe pajisjeve mjekësore, ne synojmë garantimin e popullatës e dy shteteve tona me bana produkte medicinale për përdorim njerëzor të sigurta, cilësore dhe pajisjeve mjekësore si pas standardeve të përcaktuara nga prodhuesi. Ju faleminderit. Nderuar kryeministër Kurti, nderuar kryeministër Rama, nderuar kolegë ministra, kolegu Latifi i përmblodhi të dyja marrëveshje, ndaj u kërkoi leje që edhe unë, ashtu si kurse edhe ministri, të raportoj për dy marrëveshje që ne sot lidhim. Marrëveshja e parë konsiston pikërisht për shërbimin shëndetësor në zonat kufitare të Shqipërisë dhe Kosovës. Në fakt është një marrëveshje shumë pritur e jona, pasi ne formalizojmë një marrëdhënie të kahershme të shërbimeve që qytetarët shqiptarë dhe ata të Kosovës marrin respektivisht në spitalet tona, në spitalin e Kuksit, spitalin Gjakovës, Hasit, Tropojës dhe të Prizrenit, por tashmë duke formalizuar këtë marrëveshje ne krijojmë mundësinë që mjekët tan të punësohen në periudha të caktuara pranë spitaleve tona. Dy janë sfidat tona dhe janë të dy vendeve. E para kemi një shërbim shëndetësor cilësor dhe e dyta profesionistët e shëndetit t'i mbajmë brenda kufive tanë. Por, tashmë, në përmjet kësaj marrëveshje, ne garantojmë që profesionistët e shëndetit të dy vendeve tona mund të punësohen në përmjet pikërisht kanaleve që ne tashmë formalizojmë dhe në përmjet kësaj marrëveshje edhe në spitalet tona në vend. Do e filloj me ato ndërkufitare, pra me spitalin e Kuksit, ato Gjakovës dhe Prizrenit, e më pas për të shtrirë dhe në spitalet e tjera. Ndërkohë që marrëveshja e dytë bëhet me qëllim për një zhvillim në tregun farmaceutik, duke qënë se dy agjensit e barnave dhe pajisjeve mjekësore të vendeve tona respektive, në përmjet kësaj marrëveshje do të kenë mundësi për
unifikimin e protokolleve të farmakovigjilencës. Ne e dim shumë mirë, ne jemi tregje shumë të vogla përsa i përket aksesit që ne kemi tek produktet e të barnat e ralla kryesisht. Ndaj në përmjet kësaj marveshje, ne arim dhe garantojmë pikërisht koridoret e shpejta të furnizimit me barnat ralla. Nëse i ka një vënd, do t'i ketë dhe vëndi tjetër, pra nëse i ka Kosova, do t'i ketë Shqipria, nëse i ka Shqipria, do t'i ketë dhe Kosova. Në përmjet kësaj marveshje garantojmë këtë gjë, por nga ana tjetër eksplorojnë dhe mundësin për të vlerësuar dhe për të parë se çfarë fuqie negociuese ne të dyja si vende mund kemi për të aksesuar barnat e ralla dhe duke patur mundësin dhe duke negociuar me kompanitë multinacionale për të patur një fuqi më të madhe për të garantuar pikërisht shërbimet farmaceutike në vendin ton që të jenë jo vetëm të aksesueshme, por të jenë dhe cilësore. Ndaj gjithashtu mekanizmat e kontrollit që ne do të ngrëmë nëpërmjet të dy agjensive dhe laboratorëve që do të shërbejnë në funksion të njëri tjetrit do ta garantojnë këtë gjë. Faleminderit. Me që u përfundua edhe çështja e marrëveshjes për Agjencinë e Kosovës për produktet medicinale, do kishim kaluar kryeministër Rama në pikën 15. Atëherë kalojmë në pikën 15. Marrëveshje e bashkëpunimit ndërmjet Ministrisë së Turizmit, Mjedisë, Drevurisë, Shqipërisë dhe Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë së Republikës Kosovës për krijimin e një platforme përbashkët digjitale të informacionit dhe promovimit turistik. Po ja fjalën fillimisht së Ministrit të Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë së Republikës Kosovës, zoti Getuar Mjeku, dhe pastaj Ministrit të Turizmit dhe Mjedisë Republikës Shqipërisë me shpresën që kjo marrëveshje do të pasohet me një rezultat konkret sa më shpejt, sepse realisht është shumë e domosdoshme për ta pasur. Ju rindera i nderuar kryeminist Rama, i nderuar kryeminist Kurti, i nderuar ministre Kumbaro, të dashur ministrat të dy republikave tona, zhvillimi që ndryshëm përmes turizmit, kështu ne kemi titulluar një nga përparësitë e programit të qeverisë Kosovës 2021-2025. Kemi edhe një 3 vjet kohë, po tashmë kemi miratuar një listë 3 për turizmin, po i kushtojmë vëmendje infrastrukturës, edhe po punojmë me përsos ofertën turistike në sajtë të natyrës dhe trashëgimisë sonë. Por me gjithë përparimin, dy vendet tona mund të ambrim potencialin në fushën e turizmit, ashtu si në rafshet e tjera, vetëm duke bashkëpunu në ngushtë edhe të përplotësu një anë tjetërin si pjesë të një kombi. Andaj jam i lumtur me nënshkru sot marrëveshjen për platformën e përbashkët digjitale të turizmit. Platforma do t'i paraqes dy shtetet tona si një cak të përbashkët, me informatat e duna për atrakcionet dhe produkte turistike. Spari do të shërbej qytetarve të dy vendeve, të cilë përbojnë shumicën e turistëve në Shqipëri dhe në Kosovë. E s'dyti do të informoj vizitor të huj, të cilë gjdo herë ma shpesh po zjedhin me i kalu pushimet e tyne në hapsinën shqiptare. Pra bashk zgjanojmë dhe forcojmë hapsinën tonë, duke shfrytzu njajtësin dhe larmin e trojve tona dhe kombi tonë. Marrëveshja sotme është një çap i vogël por i rëndësishëm për rritjen tonë përbashkët, është si përmarrje konkrete në fushën e turizmit edhe shembull se si industri tona përgjithsisht mund t'i bëjmë ma konkurruese në Evropë. Ndaj pozotohemi sot për punën që na pret dhe na prifte mbara. Faleminderit. Faleminderit të nderuar kryeministrat të Republikës së Kosovës dhe të Shqipërisë. Në fakt takimi sotëm në këtë sektor është më shumë formalizimi një instrumenti ndihmës për një agjend që është nisur përpara qeverive tona, është nisur më herët nga shqiptarët këtej e Andej Kufirit, që në fakt janë nikoqirët dhe mysafirët e turizmit në të dy vendet tona. Nëse i referohemi pak shifrës më të fundit, 575.220 vizitor kanë hyrë në tregun turistik të Republikës Shqipërisë prej Kosove, që i kemi mirëprit në 4 muajt e para të këtij viti, dhe krahasuar me vitin e kaluar janë 10% më shumë. Por nga ana tjetër me ministren Hajdari, duhet të them mungesa e cilës më trishton pak, e kemi nisë një komunikim intensiv prej më shumë se 2 muaj shtashmë për ta përgatitur këtë
propozim të përbashkët, jo thjesht komunikim intensiv apo virtual apo zyrtar, por edhe përmes udhëtimesh të përbashkëta nga Gjirokastra për Metje te Pelena, e deri duke vazhduar Prishtinë e mtej në malësitë e Tropojës, sepse në fakt Shqipëria nuk ka vetë shtetin, po ka edhe natyrën, malet, edhe thellësinë e territorit me pasuritë jashtëzakonshme kulturore edhe natyrore. Kemi të përbashkëta Bjeshkët, por dua edhe një herë ta përsërisi, kemi të përbashkët edhe të dy detet, Adriatikun dhe Jonin. Në këtë kuptim, na duhet që ta konsiderojmë hartën turistike si një hartë të përbashkët, ku kufiri në fakt nuk ka kuptim, siç nuk ka kuptim kufiri për lumen që rjedhin mes nesh e për zojt që fluturojnë. Prandaj, që ta mbështesim këtë që natyra na ka dhënë dhe që në fakt sektori private ka shfrytzuar shumë më mirë ndoshta se sa ne dhe ka bërë dhe përpara se sa ne, dhe duke konsideruar që turizmi është një perspektiv zhvillimi shumë e rëndësishme për Shqipërinë edhe sektori më i rëndësishëm për dekadën që në cilën jemi futur, duke gjeneruar për vetëm për vitin e kaluar që nuk është ndoshta më i miri 10.6% prodhimit brendshëm bruto nga sektori turizmit, na duhet patjetër të krijojmë itineraret përbashkëta, hartet përbashkëta në cilët turistët, të cilët janë gjithmonë më shumë në rritje në tregun e Republikës Shqipërisë, të kenë më shumë mundësi, sidomos për atë pjesë të tregu turistik që na vjen prej largu, prej Azis, prej Shteteve të Bashkuara, prej Australisë, të cilët kur vinë, nuk vinë vetëm për të vizituar Shqipërinë, ata vinë në Ballkan. Dhe në këtë kontekst tregu i hapur merr shumë kuptim dhe një instrument i tillë, krijimi një platforme digjitale informacioni që kur futesh brenda shikon mundësit për të shkuar, për të ndetë më shumë se sa 3 ditë, më shumë se sa 5 netë, më shumë se sa një javë, të vazhdoj nga Shqipëria në Kosovë edhe anasjeltës. Këtë të synojmë me këtë instrument, sepse që të kesh potencialet si që kemi natyrore apo kulturore nuk mjafton, na duhet të informojmë tregun për potencialet që kemi dhe kjo bëhet në mënyrë të strukturuar, çka e synojmë përmes kësaj platforme digjitale të përbashkët, cilën Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Shqipërisë angazhohet që edhe ta buxhetojë me mjetet e duhura financiare për të bashkuar forcat dhe për të dalë në tregun turistik jo thjesht Shqipëri-Kosovë, të Ballkanit, por edhe të Europës me oferta të përbashkëta, me itineraret përbashkëta, bashkangjitur shërbimet, strukturat akomoduse edhe cilësin e ofertës turistike. Këtë synojmë me këtë platformë, që me këtë marrëveshje që ne do të bashkë nënshkruajmë sot, kështu që na vaf të mbar. Faleminderit. Në vijim në pikën 16 kemi marrëveshjen për bashkëpunim në fushën e rinisë, së pari e ftoj që ta merr fjalën Ministri e Shtetit për Rinin dhe Fëmijët, Zonja Bora Muzhaqi, e më pastaj Ministri i Kulturës, Rinis dhe Sporteve të Kosovës, Zotria Erulla Qeku. Nderuar kryeministra, nderuar koleg ministra, i dashur Hajrulla, është një kënaqësi e veçantë sot në shkruajmë të marrëveshje për bashkëpunim në fushën e rinisë, edhe besoj fort që bashkërisht kemi bërë një plan të mirë për sa i përket angazhimit të rinve të dy vendeve tona, duke filluar që nga fuqizimi i përfshirjes së rinve në vendimarrje, qoftë ajo vendore, por edhe qendrore, dhe besoj këtu do të shkëmbim politikat tona të mira, duke filluar nga këshillat vendore rinore dhe këshillin kombëtar rinor që ne kemi ngritur në Shqipëri. Por gjithashtu edhe duke pasur aktivitete dhe angazhimet përbashkëta që përfshin pjesën e rritjes së numrit të shkëmbimeve rinore, duke filluar nga të rinj tanë që janë artistë, nga të rinj sportistë, por edhe në aktivitete të ndryshme kulturore me qëllim rritjen e edukimit jo formal të tyre nëpër kampe të ndryshme apo nëpër aktivitete të ndryshme që organizojmë bashkërisht. Gjithashtu një element i rëndësishëm do të jetë edhe mbështetja në zhvillimin e karrierës dhe aftësive profesionale të rinjve, dhe besoj edhe këtu do të jetë një fushë e mirë ku ne mund të shkëmbejmë idetë tona të bashkëta për aplikimin e garancisë rinore, por edhe programeve të tjera të praktikave të punës që kemi aplikuar në vendet respektive, por pa tjetër do tjetë edhe mundësia për bashkëpunime në angazhimin aktivitete vullnetare, por edhe për ne si zyrtar, do tjetë një mundësia mirë për të ndarës bashku praktikat më të mira që kemi në fushën e rinisë, ne me shumë kënaqësi do t'ju kalojmë strategjin kombëtare të rinisë që tashmë kemi finalizuar për të marrë si mendimet tuaja, por edhe për të kuptuar se si më mirë mund t'i bëjmë të rinë tanë bashk. Ne besojmë fort se duke bërë të rinë bashk edhe ne si vënde mund t'jemi më të përbashkuar. Shumë faleminderit.
Kryeministër Rama, Kryeministër Kurti, të nderuar ministra, nderuar e dashur Bora. Për gjatë muajve të fundit, Ministria e Rinisë e Kosovës ka punuar ngushtë me zonjën Muzhaçi dhe ekipin e saj, si Ministër Shteti për Rinin dhe Fëmijët në Shqipëri, për të thurur të gjitha modalitetet për një bashkëpunim të thelluar në mes të rinjve të dy vendeve tona, të cilët kanë vlera dhe ëndra të përbashkëta. Kjo nismë ndërtohet mbi një bashkëpunim të suksesshëm deri më tani, interesat tona qëndrojnë të linjëzuara me mekanizmat rinor në rajon dhe në Europë, ndërsa kemi shkëmbyer përvoja në zhvillimin e dokumenteve strategjike për sektorin e rinisë. Në gusht të vitit kaluar, kemi bërë bashkë student nga Kosova dhe Shqipëria që studiojnë jashtë vendit për një bisedë mbi gjendjen zhvillimore në të dy vendet tona dhe mbi rolin e tyre në shoqëri. Takimi kishte shumë student pjesëmarrës nga universitete prestigjioze në gjithë botën, të cilët me hir dhe zgjuarësi zhvilluan një debat në pikpamje diverse, duke u mundësuar të rinjve tanë të krijojnë afërsi që vazhdon edhe sot. Pa resurse, por me pak mund, vepruam si urlise mes të rinjve tanë. Ne jemi të përkushtuar të bëjmë shumë më tepër se kaq dhe me këtë marrëveshje që do ta nënshkruajmë sot, ndër të tjera zotohemi të mundësojmë shkëmbimin e të rinjve, ekspertizës në zhvillimin dhe zbatimin e politikave publike rinore dhe mbështetjen e projekteve të zhvilluara mes të rinjve tanë. Besojmë se ky dokument do të shtojë një dinamik të re marrëdhënieve tona shtetërore, duke krijuar kushte më të favorshme që nxisin ndërveprimin e të rinjve tanë në aktivitetet e përbashkëta, por gjithashtu dhe të lehtësoj pjesëmarrjen e tyre në ngjarje europiane duke forcuar përfaqësimin tonë edhe në mekanizmat rajonal dhe ndërkombëtar. Me kalendarin e përbashkët vjetor të aktiviteteve, do të rritet ndërveprimi të rinjve tanë në projekte, ngjarje dhe programet natyres arsimore, sportive, kulturore dhe të tjera. Uroj që rinia Kosovës dhe ajo e Shqipërisë të përfitojnë sa më shumë nga puna jonë dhe suksesi ju në qovë gjithmonë suksesi tyre. Ju falenderoj për vëmendje. Atëre, falenderit shumë të dy ministrave dhe tani fjala i kalon ministrave të mbrojtjes për një marrëveshje bashkëpunimi në fushën e kërkim shpëtimit malor, por edhe të ujrave territoriale. Fillimisht, fjalën e ka Ministri i Mbrojtjes së Republikës së Kosovës, Armendi, dhe pastaj Niko, Ministri i Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë. Faleminderit, i nderuar kryeministër, i nderuar kryeministër Kurti, të nderuar kolegë, vëllezër motra. Sërpërket bashkëpunimit në mes dy ministrive të mbrojtjes është i shkëlqyeshëm. Ne jemi në kontakt si për ditë. Kena bashkëpunim ndërmjet ministrive çdo muaj, po edhe çdo tre muaj rishikojmë marrëveshjet ku jena në proces. Me këtë marrëveshje ne e ngrisim bashkëpunimin edhe më të lartë sa i përket reagimit shpejt për të mirën e popullit, sidomos në kërkim shpëtim edhe reagime më të shpejta. Kena hapsinë për marrëveshje të rallës, bestoj edhe në shkëmbim të formatave, Akademi Ushtarake, po pse jo edhe për kurim të përbashkët, po edhe nashta një ardhë më shumë shpejt ta kemi edhe një bazë përbashkët të afër Prizrenit të Kuksit. Ashtu e shohim ne kur jena koordinim në mes dy ministrat. Ne thojmë kur është Shqipëria mirë, është edhe Kosova mirë, po ka ardhë vakti tash të kemi dy ushtri të forta për të mirën e rajonit edhe të vendit. Dhe jërë të falimderoj për bashkëpunim vllaunik edhe do vazhdojmë të. Faleminderit Armend, i nderuar kryeministër Kurti, i nderuar kryeministër Rama. Siç e tha Armendi, edhe për shkak edhe mbas agresionit rus në Ukrainë, ne kuptojmë që rajoni jon është i brisht, kështu që e kuptojmë misionin edhe rolin që kemi për të luajtur në forcimin e bashkëpunimit edhe të mbrojtjes, ruajtjes integritetit territorial dhe suverenitetit dy vendeve tona. Për këtë arsye, ajo që tha Armendi është e vërtet, kemi intensifikuar kontaktet, por dhe aktivitetet për bashkëta. Unë gjej rastin që para dy qeverive të përgëzoj, se ishte shumë emocionus, momenti kur Kosova para pak ditësh në Bruxelles, në serinë e NATO-s, u ullë me flamur, me emrin e një shteti të njohur,
krahas rreth 55 vendeve të botës të rreshtuara në aleancën kundër agresionit rus, pra në mbrojtje të Ukrainës, në ndrejtim në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ishte me të vërtet emocionuese dhe prekse, dhe dua ta përgëzoj edhe Armendin për fjalën që mbajti në grupin e kontaktit për Ukrainën. Sa i përket marrëveshje specifike, mbrojtja civile është gjithashtu një fushë shumë e rëndësishme në dy ministrive tona. Unë dua ta falenderoj edhe njëherë Republikën e Kosovës për tani u bë pak e vjetër si ngjarje, por shumë e paharrueshme për ne, tërmeti i nëntorit, vitit 2019, kur qendra e kërkim shpëtimit është gjendur shumë pranë nesh, edhe natyrisht që është shënuar në memorien tonë. Ne sot kemi një marrëveshje specifike në fushën e kërkim shpëtimit, për kërkim shpëtimin malor edhe të ujrave territoriale, por ambicien e kemi më shumë se kaq. Së bashku me Armendin duam të shkojmë drejt krijimit të një qendre të përbashkët të kërkim shpëtimit. Edhe kjo platformë na krijon mundësinë për të ecur më shpejt, sepse nuk parashikon vetëm një reagim pa burokraci dhe të shpejt në raste nevojash të ndërsjellta, por edhe aktivitete në fushën e planifikimit, trajnimit, gjë që do të na çojnë drejt një qendre të përbashkët. Madje kemi edhe ambicien për të zgjeruar marrëveshjet e bashkëpunimit edhe me vende të tjera të Ballkanit Perëndimor, sepse emergjencat nuk përballen të vetëm, gjithmonë ka nevojë për solidaritet, edhe kur ka fatkeqësi natyrore, edhe dallimet politike ndërmjet vendeve, qofshin këto dhe vendet tona të Ballkanit Perëndimor që kanë shumë ngjyrime, zbehen dhe solidariteti është parësor. Shumë faleminderit për mbështetjen. Faleminderit. Tash ja jap fjalën së pari Ministrit të Drejtësisë Republikës Shqipërisë, zotrit Ulsi Manja, më pas Ministrit të Drejtësisë Republikës Kosovës, zonja Salbulena Gjiu, për deklaratën e përbashkët të ministrave të drejtësisë. Faleminderit kryeministër Kurti, të nderuar kryeministra, të nderuar koleg ministra të të dy kabineteve qeveritare, edhe në fushën e drejtësisë dhe të sundimit ligjit, bashkëpunimi ndërmjet dy ministrive tona, ndërmjet agjensive tona respektive të zbatimit ligjit, tashmë nuk ka asnjë pengesë ligjore dhe njerëzore. Është një bashkëpunim konkret, është një bashkëpunim i shkëlqyer. Në mbledhjen e fundit të dy qeverive tona në Elbasan, së bashku me kolegen Haxhiu, ne u dakordsuam që bashkëpunimin gjyqësor ta shtrim edhe në fushën civile, dhe sot që flasim, dua të ndaj me ju njoftimin që ne e kemi tashmë një marrëveshje në fushën civile dhe tregtare, e cila u miratua nga dy parlamentet tona dhe unë gjej rastin të përgëzoj ligjvënësit tanë në të dy vendet, dhe në Shqipëri kjo marrëveshje do të hyjë në fuqi me 30 qershor 2022, pra pas pak ditësh, dhe do të kemi efektet e para për qytetarët tanë në zgjidhjen e çështjeve civile, tregtare, familjare, trashëgimore, por dhe pronësore. Natyrisht sot jemi marrë vesh me ministrin Haxhiu, pra jemi dakordsuar që bashkëpunimin fushën e drejtësisë ta shtrim edhe më tej, drejt njohjes reciproke të licencave të avokatëve, të ndërmjetësve, por dhe në njohjen reciproke të provimit të jurisprudencës, por çka është më e rëndësishmja, njohja dhe zbatimi i dënimeve alternative që japin autoritetet tona gjyqësore në të dy vendet. Do të ngrem një grup përbashkët pune, grupi i cili do të adresoj si duhet këto marrëveshje që ne do të firmosim në të ardhmen, por dhe për të gjetur një mekanizëm ndërshtetëror për të garantuar zbatimin e këtyre marrëveshjeve. Edhe herë unë dua të falenderoj ministrin e drejtësisë, kolegen time Haxhiu, për angazhimin personal për të shtyrë përpara marrëveshjet që tashmë janë fuqi, por dhe marrëveshjet e tjera që do të ndryshojmë në të ardhmen, se dhe të falenderoj edhe dy qeveritë për mbështetjen që na kanë dhënë për të rritur bashkëpunimin në fushën e drejtësisë. Faleminderit. Të nderuar kryeministra zoti Rama dhe zoti Kurti, të nderuara ministre dhe ministra të dyja kabineteve qeveritare, ju uroj mirëseardhje dhe mirë se gjejmë njëri tjetrin në mbledhjen e përbashkët të dy qeverive të Kosovës dhe Shqipërisë, për të bashkërenduar dhe më tej bashkëpunimin ton në fushat me interes të përbashkët.
Në vazhdim e thellimit të këtij bashkëpunimi, Ministria e Drejtësisë Republikës së Kosovës dhe Ministria e Drejtësisë Republikës së Shqipërisë janë zotuar për hartimin, negocimin dhe arritjen e një marrëveshje për njohjen dhe zbatimin e dënimeve alternative, siç e përmendi edhe ministri Manja. Po ashtu bashkërisht kemi ndërmarrë tre nisma, përmes të cilave garantohet reciprociteti në lejimin e ushtrimit të profesionit të avokatit, po ashtu dhe ndërmjetësuesit në shtetet përkatëse, si dhe njohja e provimit të jurisprudencës. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për juristët e të dyja vendeve. Kjo do të mundësoj që avokatët e ndërmjetësuesit të shtrinë aktivitetin profesional të tyre në të dyja vendet, ashtu që qytetarët tanë do të kenë mundësinë që nga këta profesionistë të marrin shërbimet e nevojshme në secilin nga dy shtetet tona. Ndërsa njohja e provimit të jurisprudencës si kriter për zhvillimin e karrierës profesionale në fushën e drejtësisë e zgjeron shtrirjen e saj në të dy shtetet tona. Tutje me synim të unifikimit të legjislacionit dhe lehtësimit të jetës së qytetarëve të dyja vendeve, ne po ashtu, siç e përmendi ministri Manja, do të krijojmë një grup punës të përbashkët, i cili do të shërbejë për identifikimin e fushave tjera në të cilat vendet tona do të mundëshin të zbatojnë reciprocitetin. Është me rëndësi po ashtu të theksoj dhe të përshëndes edhe unë marrëveshjen midis qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë për ndihmë të ndërsjellë juridike në çështje civile dhe tregtare, që do të hyjë në fuqi më datë 30 qershor 2022, pasi që është dekretuar edhe nga presidentja e vendit, dhe që është një marrëveshje me rëndësi të veçantë sepse plotëson bashkëllëkun ligjor të bashkëpunimit dy palësh në fushën civile e tregtare, e që është rezultati i mbledhjes së përbashkët të qeverive në nëntor të vitit kaluar. Lejoni që t'ju falenderoj për vëmendjen dhe natyrisht shpreh zotimin ton që do të punojmë edhe në marrëveshjet të cilat i potencuam. Faleminderit. Tani vim në pikën e fundit e cila në takon në neve bashkarisht si kryeministra, që është marrëveshja për bashkëfinancimin e projektit madhor urban logjik enciklopedia shqiptare. Unë e konsideroj realisht një vepër për të krenuar, sepse është një vepër e munguar prej shumë kohë dhe e nevojshme po ashtu për shumë kohë. Bëhet fjalë për një vepër e cila parashihet të jetë në 10 vëllime, të përmbajë praktikisht të gjithë korpusin enciklopedik të popullit shqiptar. Dhe natyrisht më e pakta që ne mund të bëjmë është që ta mbështesim financiarisht. Kjo do të jetë një vepër tërësisht e pavarur prej nesh, në sensin që me këtë do të angazhohen të dy akademitë e shkencave. Do të jetë një punë e mendjeve të shkencës, e penave të shkencës shqiptare, dhe më vjen shumë mirë që këtu të sjell në vëmendjen e të gjithë atyre që na ndjekin se ai takimi i zhvilluar me prezencën e akademikëve kur së bashku me Albinin nderuam profesor Xhepqosen ka dhënë një produkt konkret kaq të rëndësishëm. Dhe duke e mbyllur fjalën, unë do doja t'i kthesha edhe një herë atij propozimit për kuvendin e përbashkët me sugjerimin që të dy zëvendëskryeministrat të angazhojnë të gjithë qeverinë në e Kosovës dhe Shqipërisë për të nxjerrë në fund të vitit, mundësisht në të njëjtën periudhë, një revist bashkëqeveritare ku të gjitha marrëveshjet dhe ecuria e tyre të jenë të përshkruara me të gjitha rezultatet, me të gjitha pritshmëritë në vijim, edhe pse jo me këndvështrimin kritik për çfarë do duhet shkoj më tutje, në mënyrë që të gjitha ata që duan të marrin informacion të detajuar që ne nuk mund të japim dot asë në për mbledhjet për bashta, asë në për konferenca shtypi, asë në për intervista, ta kenë një pikë referimi
dhe kështu ne krijojmë edhe një revist të përbashkët të përvitshme me gjithë ecurinë e marrëveshjeve dhe me gjithë ecurinë e bashkëpunimit mes dy qeverive dhe gjithë volumin e angazhimeve dhe ndërveprimeve mes dy shteteve. Kështu që në këtë mënyrë kemi pikë referimi edhe si fletore zyrtare, po themi, e mbledhjeve të përbashkëta dhe e punës përbashkët të dy qeverive. Besoj që këtë me drejtimin e dy zonës, nëse Albini sigurisht e aprovon, ne mund të bëjmë dhe mund të kemi një botim dinjitos ku të ndajmë me publikun e gjërë edhe me gjithë ata që komentojnë dhe analizojnë dhe studiojnë punët tona, se cilat janë faktet e bashkëpunimit, jo fjalimet, po faktet. Këto ishin fjalët e mia, kryeministri. I nderuar kryeministri Rama, i dashur Edi, të nderuara ministre dhe ministra, unë ju falenderoj nga zemra dhe ju përgëzoj për punën dhe angazhimin e drejtëtanëshëm dhe për prezantimet që bët sot. Në 10 qershor të këtij viti, kur ishim në Prizren, e diskutuam iden e një mbledhje të përbashkët në Vlorë me rastin e kremtimit të 110 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë dhe e di që kryetaria e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, zonja Lindita Nikola, është dakord. Mua më duhet ta pyes tash edhe kryetarin e Kuvendit tim, zotëri Glau Konjufsin, se nuk e kam takuar ende, sepse ishte në udhtim jashtë vendit, do të takoj sonte dhe besoj që gjithçka do të shkojë në rregull që të jemi bashkë me 28 nëntor. Përveç se një shekull, jemi edhe gjysëmore me vonesë, andaj kishte qenë mirë të nxitojmë sot tek prezantimi dhe më pastaj tek nënshtrimi, nënshkrimi marrëveshjeve dhe tek dreka. Faleminderit shumë gjithëve. Nderuar, të nderuar kryeministra, të nderuar ministrë, zakonisht flas me zë të lartë, nuk e di a më duhet saktësisht mikrofoni. Nëse është me shumë zë, atëherë do e largoj mikrofonin. Në rregull, faleminderit. Pra së pari, ka qenë kënaqësi e madhe dhe privilegj që të jem këtu si mësoferi juaj për të prezentuar punën dhe rekomandimet tonë. Unë quhem Erik Smith, i përfaqësoj Royal Haskoning DHV dhe konsulencën inxhinierike në Holandë dhe së bashku kemi punuar në këtë projekt me partnerin Apcons. Pra, brenda këtyre 10 minutave sot, do t'ju tregoj një video dhe t'ju ja paka shumë një pamje të takimit. Ajo video është shkurtër 3 minuta, është më shkurtër dhe është pas videos do t'a bëj, do t'i kemë 10 slide, mirë, po mos e friksoni sepse do t'i krye për 5 minuta, pra do të ngutem pak sa në slide, sepse besoj që fokusi më i madh duhet të jetë në video, dhe video ndërlidhet me propozime tona për të krijuar një port drejt Ballkanit Perëndimor përmes Porto Romanos. Dhe ka 3 elemente kryesore që është porti i ri, do me thonë Porto Romano, Durrës, dhe që ashtu linja e kurudhore nga Durrësi në Prishtinë, dhe pika e kryesore sot, e ditës sot me pra porti i Thatë në Prishtinë. Pra, këto janë 3 elemente të cilat do t'i shihni në këtë video të shkurtër. Pra, të fillojmë me videon. Thank you.
Thank you. Faleminderit. Pra video, paga shumë i përfshin të gjitha propozimet për krimin i porte. Dhe me të vërtet ky projekt nëse do të zbatohet do të ndryshoj lojën jo vetëm për dy shtetet tuaja mirë, po për të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Pra si që tash i kam disa slide, ju jap paka shumë një sfond se sa i përket asaj që u prezentua në video. Për struktura e prezentimit, kemi një slajd sa i përket eficiencës dhe apo vizionit për gjithshëm të këti projekti dhe gjithashtu pamjes në treg, sepse gjithashtu tregu gjithmonë e funksionon atë, e kemi hekurudën, e kemi portin e thot dhe gjithashtu disa aspektet të zbatimit. Pra ne si kompani jemi të përfshirë nga autoriteti portit të Durrësit dhe si pikë fillestare kemi pasur tri pikat e para eficiente për portin e ri të Porto Romano dhe kemi këtë specifikisht për të mbështetur portën, funksionet e portës që porti mund të japë Ballkanit Perëndimor. Dhe të talecoj, pra dhe me thënë, zgjatja e funksionit të portës e Porto Romanos dhe të bëhet si katalizator për përmirësimin e nivelit të lidhjes dhe intermodalizmit në të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Pra, kjo është rajoni, është rëndësishme të përmendim që Porto Romano është tashme porti kryesor i Kosovës dhe Prishtinës. Brenda kontekstit punës së Porto Romanos kemi domethënë trafikun, kërkesën e trafikut të tregut dhe kemi vlerësuar që diku rreth deri në 2050 mund të ketë potencial domethënë deri në 100.000 TEU, cilët janë domethënë kontenierat më të cilët mund të trajtohen në portin e thatë. Kam vendosur portin e thatë këtu në këtë figurë, që është figurë ka gjithë interesante, sepse nga tregon dy rrethe. Normalisht, në shumë shtete evropiane sheni porte të thata, dikon me 200-250 km, dhe me të distancë nga porti, dhe është distanca ku bëhet hekurudha konkurruese kundrejt rrugës. Pra nëse e sheni numrin e njerëzve që jetojnë në këtë rrethin 250 km, është një sikurse në Holandë, në vendin tim të lindjes. Pra ka shumë potencial. Gjithashtu lidhja me koridoret kryesore, koridori numër 4 dhe numër 10. Pra kjo shigjeta me të kuqe është fillimi i koridorit nga Durrësi në Prishtinë, pra është potencialisht lidhur me rrjetin evropian. Kjo është ajo që e keni parë në video, kjo është ajo vizion i afatgjati për Porto Romanos dhe natyrisht është vizion afatgjat që porti do të zhvillohet me faza. Faza e parë do të jetë përqendruar për rreth elementeve më prominente të porti që është terminali kontenierve që kurse sa i përket portit të thatë, qëfar është një portit thatë? Pra, dhe me thënë, është një qender e anijeve në dërmjet me zdejlë, pra, dhe me thënë, është zinqiri i tregut dhe gjithashtu rjetit transportues. Pra, është një pikë, është një lidhje ku dy modalitete vjenë së bashku dhe është një lidhje jo vetëm për anijet mirë, po jep shumë mundësi të cilat mund të fusni, dhe më të shtoni në një port të thatë, gjithashtu është rëndësishme dhe është dëganimi dhe prandaj e kam thënë këtu që porti i thatë është një infrastrukturë ideale për ta hequr stresin do me thënë nga portet detare, sepse është një mundësi për ta bërë dëganimin brenda portit të thatë, jo në port detar. Pra kjo i letëson
disa pjesë shumë thelbësore të portit detar. Funksioni në një pamje skematike, funksioni i portit të thatë në të gjithë zinxhirin, të më thënë është pika e kemi rrjetit global deri tek ai rajonal, pra këtu është e paraqitur, ka ngarkesat të sukseshme, mallat të sukseshme, mirë, po për mua është më e sigur që shumica e linjave të anijeve janë jo vetëm në portet, jo vetëm në portet detare, mirë, po kanë filluar që të investohet në portet detare. Pse? Sepse këto linjat transportit duan të kontrollojnë të gjithë zinxhirin, duan të kontrollojnë pra gjithë edhe anën nëntokësore dhe gjithë shka. Pra fakti që ata janë duke investuar në portet të thata, kjo tregon që kjo është kogja kyqe në të gjithë këtë ide. Si që tha, shumë i kemi shumë, do më të në mostra, po shembuj e kemi të pare në Kazakistan, në rrugën e Mëndafshit, tjetra që e kemi bërë në portin e thatë, dhe më të në portet e gjirit arab dhe gjithashtu në Holland, që quat o porti gri dhe ndërlidhet brenda agendës e qëndrueshmëri, sepse ndërlidhet me hekurudat kryesisht, dhe natyrisht ka edhe shumë portet të thata cilat janë me madhësit të ngjajshme me këtë të cilin e kemi planifikuar për Prishtinën. Përfitimet ekonomike, pra portet detare, ato direkte, përfitime direkte dhe indirekte, dhe të më marë referencën e Rotterdamit, normalisht janë deri në 3-6% e BPV-s të shtetit, pra këto janë përfitimet indirekte dhe direkte në gjithë portit, mirë po, 8-6% e BPV-s në Holanda shumë e madhe, kurse sa i përket portit thatë që është në shkallë më të vogël, këto përfitime nuk janë në shkallë të njëjtë. Mirë po, nuk i kemi bërë ende analizat dhe numrat. Mirë po, si kompani, jemi përfshirë në dikun 40-50 projekte të portave të thata në dekadat e fundit, dhe shumica atyre janë ekonomikisht të qëndrueshme. Dhe kjo përshka këtë krimit e vendeve të punës, dhe gjithashtu tjera të përfitime socioekonomike. Sa i përket hekurudës, e kemi një slajd, dhe këtu i kemi përfshirë në vetëm një rrugë të mundshme, dhe di që ka shumë rrugë alternative. Mirë po, e rëndësishme këtu që të përmendet është sepse hekurudha natyrisht është projekt politik, jo projekt tregtar për se. Dhe këtu e rëndësishme është që të përmendet që projekti i portit të thatë të Prishtinë funksionon edhe me lidhje, ndërlidhje të rrugës. Pra mund të filloni me njëherë nesër me projektin, me portin e thatë, sepse është një lidhje shumë e mirë nga Durrës në Prishtinë, pra porti i thatë mund të funksionoj me atë lidhjen e rrugës. Natyrisht, hekurudha do të jepte një fuqizë më të madhë, mirë po e kuptoj që projekti është në një aspekt më të gjatë, kohor, pra këtu është, këta në slajdet e fundit, pra këtu i kemi ato mundësit e lidhjes aerore, pra nëse keni një port të thatë afër aeroportit, mund të përdorni do me thënë aerin për ato ngarkesat apo malrat, dhe me një hershme kjo mund të jetë një lidhje në mes transportit detar, ati hekurudhor, ndërmjet Durrësit dhe Prishtinës, dhe natyrisht automizimi është shumë i rëndësishëm, për shkak që kemi planifikuar një terminal të kontenierve automatik në Durrës në Porto Romano, dhe niveli njëjtë i automatizimit duhet që të vazhdohet jo vetëm në hekurudhë, mirë po gjithashtu edhe në portin e thatë.
Por shumë gjëra duhet që të bëhen në mënyrë që të arrihen të gjitha këto që i përmenda. Pra duhet një studim fizibiliteti teknik, ekonomik i përfshirë gjithë procesin e si atë dhe na duhet që të dëshmojmë edhe fizibilitetin teknik të të gjithë projektit, kurse sa i përket anës institucionale dhe ligjore, duhet të bëhen shumë gjëra, duhet të sigurojmë që i harmonizojmë të gjitha marrëveshjet doganore dhe këto funksionojnë vetëm nëse ato marrëveshje apo rregullore të tjera harmonizohen. Pra ky, domethënë, është ai harmonizimi doganor, është një nga aspektet kryesore të apo shtytësit kryesor të një porti të Dikush më pyeti para takimit, a është një projekt i mirë? Jam përfshirë në shumë projekte gjatë karrierës ime 33 vjeçare, gjithmonë kam punuar në sektorin detar dhe ka shumë projekte të cilat kam filluar dhe kam menduar A do të përfshija sa shumë në atë projekt. Mirë, po duat ju them që ky projekt është një projekt shumë i mirë dhe na përmbush shumë nevoja asaj përket qëndrueshmërisë mjedisore, krijimit të vendeve të punës, motos i kompani, përfshirje, apo përmirësimit, apo përfshirje së shoqërisë së bashku. Pra, për ta bërë këtë, na duhen që ta kemi një port eficient detar. Kjo është ajo që jemi duke bërë me autoritetin detar të Durrësit. Na duhet gjithashtu edhe realizimi lidhjeve të besueshme nën toksore, mirë po si tash mund të bëhet edhe përmes anës rrugore. Dhe duhet ta keni një port të thatë eficient. Faleminderit për vëmendjen. Thank you very much for the presentation. Faleminderit shumë për prezantimin. We hope to Ne shpresojmë që go fast and të shkojmë më shpejt. Get to the next phase. Të shkojmë tek faza tjetër. Faleminderit.